Mirëmbrëma, përshëndetje të nderuar shikues edhe mirë se po ju gjem kudo që po na ndiqni përmes radio televizionit publik të Kosovës. Mirëmbrëma, përshëndetje edhe nga unë kudo që jeni në ambientet tuaja duke shikuar këtë program të verës në televizionin e Kosovës, siç bëni tash zakonisht në fillimet e javës, edhe sonte ne me shumë kënaqësi ju prezantojmë këtë program, po normalisht edhe të ftuarit që i kemi sonte kështu të mirë sikur edhe të tjerët normalisht, po normalisht po mundohemi që të zgjidhim mysafirët e mirë, të sjellim në një formë krejt tjetër siç po e themi vazhdimisht. Edhe na vjen mirë që e keni pranuar të tillë siç po i sillin pra këta mysafirë edhe këtë emision edhe ju pra në ambientin tuaj. Pra, si çdo ditë tjetër, të hënën, të martën dhe të mërkurën, në Radio Televizionin Publik të Kosovës, ju shoqëroheni me Vera 2019, i tillë do të jetë emisioni edhe sot, do të jemi bashkë deri në orën 10:30 minuta, me mysafirët tanë dhe besoj se bashkë do kalojmë qastet të këndshme. E prezantojmë një herë mysafirën e parë, se di me si po pres të vi edhe unë, edhe ajo kështu me shumë energji, këtë energjinë që e karakterizon, është një grua që e keni parë ka herë në politikë, në skenë e politikës, në parlamentin e Kosovës, Kosovës e keni parë shumë energjike, sarë që ka pasur për të mbrojtur një qështje, një kauz, një ligjë, për të mbrojtur partinë e vetë, rajonin e vetë, Kosovën e të tjera të tjera, është kusht tjetër, Ganimete Musliu. Mirë se jërë, në knaci që jemi bashkëtë. Prezentojme dhe mësafirin tjetë dhe mandi, po izojmë vendët. Mysafiri i dytë me profesion është inxhinier i elektros, mirë po që pa kush ndoshta dhe mund të anje për mes profesionit që ka, pasi që ai po thuaj se të gjithë kohën e ti ja ka kushtuar muzikës. Këto vite vetë fundit, i ka dalë ma mirë kështu, po besoj, do të nga tregoj edhe ai vetë. I njohur për hitin e ti të parë, të vdes apo të pres, edhe pa dyshim për mes projektit të ti të fundit që mbanë titullin Papritmas. Papritmas edhe ai sonë të shtiftuar në Radio Televizionin Publik Kosovës, është këj Neki Emra. Paprit, pa kujtu. Normalisht, ashtu edhe do në rendi. Edhe nuk e di ju sikur me u marrë vesh me këtë ngjyrën e bardhë, po ngjyra verës e ke fundit edhe është normale, apo? Ti anathevet me vesh bardhë. A, mos i zbulo krejtë. Mos në i zbulo... Anathevet me vesh bardhë, tash pëthoj si një marrë vesh, në fillim e tregu krejtë. A, ju të politikës dini me majtë sekrete ka nërë, po sonde, a, ke vendos me... Na me shkim që kështu me adon nëzit të ndurë. Hajde, hajde, po Gane, ullu këtu. Vesh jemi ndane ekipe. Sot vesh po ndohemi, unë jemi verdhi edhe po e marrë ganën me njerë në ekipë se kom njës një. Neki aty është vend jëtë. Për shkak se kemi njës mirë, herë në kalume. Nëse agruj është i verdhi, unë jemi kaltër ta. Ti e kaltër ta. Në gjyrat e flamurit tonë, po jo se e njësa mirë, fitova masa kohë, e morë një farë hezi kjo flanëza. Që ata u veshme dhe nga bardë, pas parasysh që ka me qenë në gjyra e verdhë dhe në gjyra e kaltër dhe bardha flamurit dhe flamurit komplet. Sa mirë i keni mendu. Që që me ganën sonë të ganën tri herë deputete, tri mandate deputete, jemë su veç me fitu. Veç tri. Edhe sonë të po fitojmë. Veç tri, se ganja po... Që po të ne ki milion e mendu që kanë me fitu. Po Edhe në përgjithësi, jam su veç me fitu, kështu që shumështire pra në i humbje. Herën e tanën që ndodhe, veç pëtë të tanën që ka ndodhe. Ja, unë e baj veç me... Jalë shova gane tanën. Po qërë e tash nërë duhet edhe flanza me të bëmë unë i mirë. Po, dhe flanë i mirë. Unë e ka veç me një propozem. Ose i mujmë, ose javë lëshojmë, që është dushë. Unë e thamë që është të popajtojmë se... Jo, adim se kështu ka ndodhe 2-3 emisionet e kalume. Ato që i ka fitu. Në përgjivim e ju mujtë pe i frilimi. Në ato është të gjatë. Na, ose i mujmë, ose javë lëshojmë, lëshojmë. Ju në keni arë sonë të bashkë me këtu mushkonja. Politikë ndodhi me lëshu, kështu që asontës besoj, që bëni shime gane. Pse këtu mushkonja gane sonë, që përsham në këtë pijen time, veç pas ka hynja, nuk e di që ka lyp, po e kam pa mundu me pi. Gjaku jamër. A, gjaku jamër. Edhe kishëm drejt, që e, po në asilën gjithë atë. Po flonët. Atëherë, po e njësim këtë biset, besej se të kalujem qastit këndshme, e të njëjtë energji të të përcjellim edhe tek shikuesit në vendet ku po na ndjekin, ambientet ku po na ndjekin. Edhe ju, si zakonisht korrekt, keni mbrin ku, edhe kjo tregon se i respektoni gazetarët, i respektoni mediat. Kisha pas dëshirë pak këtë fillimin e bisedës me njësë për raportin që keni një përgjistin e media. Para se me u përgjit, jo, se kjo keni mërin kohë, po zbuloj edhe në diçka, se ganja zbuloj, diçka po zbuloj edhe une. 8-14 e thira... Po është në kohë? E thira ganën, po nuk është kohë. Po femrat kanë ma shumë nevoj për kohë. Po të regoj që më tha,
thash gane ku je, tha pas në harru krejt. Edhe më boni presion në stres, tha pas në harru krejt, zdi jam i me mbrit ashtë ora 9 dhe gjysore, kur dikur, masi më stresaj, tha jo, jem rrugës të ardhë, edhe ke shumë afë. Njëjtën arsyep e përdorim shpesher edhe në agroni, kur jemi në prezentim programë në gjesit, edhe na dynjim që shkojmë shumë herët në punë, edhe shpesher ndodhme në ati redaktorët edhe me thona, dina jeni se gati ora 7, edhe unë thamë, Allah, o, vetë sa më ka dalë gjumit, po qysh, vetë sa më ka dalë gjumit. Kjo është e përbashkë ajo në gjemi sot këtu, mëzirë. Po, tërë tjera. Atër, penisim, gane, raporti me mediat. Gjatë këtyre tri mandateve është dashur, pa dyshim, po besoj, me pas raportet mira. Tri mandate janë barabar me 10 vjetë. Dëmëhonë, si deputete, edhe ma herët këmë pas, vetë puna dhe aktiviteti jenë, më ka lidhë dhe më ka pas në kontakt me mediat. Po këto mandate, këto vite dhe vitet e fundit kanë qenë vite intenzive të kontakt me media. I kam dy ante e me medaljes të tregimit me gazetarë. E kam një periudhë shumë të vështirë me gazetarë, ku gazetarët ma kanë këqyrë hunën e i kam bo lajme. Po folin atë aspektin se kam bo shumë lajme paragjykuese. Me fillime të ua si politikona, ma vonë, jo bashkë fillimit. Gani, sot kanë të këshirë busë dhe kanë me bolajnë, sot s'ku po është besër me busë. Jo, kërë thash atë hunën, e përmena jo në aspektin hunën të në direkt. Problemi është që kanë paragjyku shumë. Kanë paragjyku edhe kanë bolajme për klikime. Ju ka interesu me bolajme edhe ka bo titin. Cilat kanë qenë paragjykime, se i kemi harru mashtatit titin? Por, bitë gjitha edhe para se gjithash, unë i këmë shfrydzu pozitivisht edhe ato lajme të kësia kër i kam pas. Bashkë qaj gazetari që më ka shama shumë të ju në gjithi kam shku në studio. Edhe deri sa e këmë bo me kuptu që nuk jam një marionet, ose nuk jam asi tipi që jam vetë me që dorën edhe me ullë dorën për vendime transishme ose vendime caktu. Për shembul, po e marrë vesh periudhën ma të fështiren që e kam pas si deputete dhe që e ka qenë periudha ma e fështirë për gjithë deputete Kuvendit Kosovës, ku kemi qenë të linquar prej media shumë, ka qenë vendimi për themelimin e gjykatës speciale. Dhe nëse unë e mbaja qëndrimin që unë e kisha, që dijet botrish e isha kundër gjykatës speciale, komplet mediat nuk thoshin që Ganimete Musliu e mbron qëndrimin e vetë, po Ganimete Musliu është kundër Hashim Thaqit në atë kohë. Dhe ona tjetër, nëse unë nuk u prononcojsha ose mojsha qëndrimin tim të heshtur, edhe Ganimete Musliu si gjithë makina tjetër votuse. Ishte thik me dy teja këshu. Po në aspektin e përgjithshëm, marrëdhënia me mediat është shumë e mirë, e jashtëzakonshme. Unë i kuptoj që ata kanë me bë punën e vetë, edhe drejtë me thonë, ka njëherë për lana me gazetarë se nuk i mbrojnë bolë të drejtat e veta, sa i mbrojnë të drejtat e tjerve, në përgjithsi në gjitha mediumet, dhe shpesherë kemi debate shumë drejt për drejta, po që janë shumë produktive. Unë du mi falenderu me që u bënë 10 vjetë tashmo që janë deputetit në Kuvendin e Kosovës, du mi falenderu të gjithë ata gazetarë që e kanë përcjellë punën time, edhe ata që më kanë shajtë sepse më kanë ndihmu shumë, se ka njëherë jemi popull shumë kërështarë dhe vetë titulli i ka provoku njerëzit që me kliku edhe me po kushë kjo gënja. Sot nuk e kam problem, dhe më thonë, mu prezentu parat e tjerve, por me gjithat, raporti jemi tani është i arzakonqë. Po ti Neki, që është ndronë me mediat? Mune me mediat, shpesh e kom thonë, e kemi ndoshta njëjtën qëllim edhe njëjtën mision. Pse po e thëmë njëjtën qëllim, njëjtën mision? Ne kemi një punë cilë në bujmë. Edhe mediat e kanë gati se pëtuj se punën e njëjtë të cilë në bujmë. Publiku jo në ata që neve në mbajnë në komë. Edhe një artist e mbajnë në komë, po e mbajnë ndoshta edhe një medium. Po të mos e kishim një publik që na shqonë, qoftë juve, qoftë neve, mendoj që na kotë edhe kishim këndu ose kotë ishë bu një emision. Kështu që prej fillimit karierës jom shumë mirë njës për gjitha mediumet që kanë qenë në bështetje, edhe po du mi dhoni kompliment mediumeve në Kosovë po flasë, që pa marë parasysh do me thonë, thojnë, është fështirë, qështë erë dhe direktu, qështë kje dëpërtu, une kom qenë i bindun që me pun të mira dhe me pun kualitative, me kongë të mira, me videoklipe të mira, me një karierë që e kom dërtu në baza shumë të sigurta, kom shkel në temelet të fuqishme, asni medium nuk më ka refuzu në karierën, në fillimet e karierës time. Do me thonë, ajo ka qenë një gjo e mirë që kisha doshtë edhe mi falendru, po një kosisht edhe mi komplimentu mediumet, që nëse bëhet diçka e mirë në Kosovë,
domethënë mediumet këtu të mbështesin. Kjo është për artistët. Jo, vetë diçka po do mendohet para se ta thirrni këngëtare se kanë ndryshuar media nga media tradicionale, për shembull, siç ka qenë para 15 ose kur edhe ju keni filluar ndoshta edhe karrierën më intensivisht në raport me sot. Sot ka shumë më shumë janë media të reja, media sociale, portale, që në një mënyrë ju bojnë edhe juve më të kujdesshëm. Sa e keni po normalisht, po sa e keni këtë, si më thon, kujdesin e shtuar. Jo, aty në rrezik janë, aty janë në rrezik. Ndoshta, mfal, gjon. Po, jo, po, po, tregoj vetëm një histori. Ishte një nga momentet shumë interesante para një 3 viteve më duket. Unë isha në Las Vegas, edhe me ta vërtetuar fjalën. Okej. S'ka ide. Mos më përgjigje ti. Edhe ti çfarë në Las Vegas? Unë rrasa vojë na gra. Atë do ne kemi pas emisionit. Edhe na e bëm një foto atje që isha unë me në rrugët e Las Vegasit, ishim do fem, na kështu. Tash ajo ishte vetëm për atmosferë. Edhe unë se kuptova shumë mirë situatën. Qëto asta beson kërkush. Edhe unë nuk e bona foton, e boni gruja e boni foton dhe postoj. Unë alo nuk mrina mirë, më ushtri, më rezit, edhe kur e posh, titullin në për mediume, gjitha mediume, ne ke emra me dy femra. Opa, ato shka u bo, ajo mune ky. E se ka postu zona. Po, po, ajo asë kërkush nuk e lezoj ke kush ka postu. Kërkush asë nuk e shikoj ke kush e ka postu. Gjithë u bon, fillun shoshnia me më shkrujt, fillun njerës me shkrujt, qaj të bua tje, apë shenë që mediat, kjo... Edhe për një me fotografia ishte, jo me dy, po me katër. Nga nisë për të lakë mu me fjallë tjera, me të gjedu zu shumë, po s'ka lidhë. Me ta vërtetu, është pak e rezikshme. Po, normalisht. Problemi është s'kam pas me të nga cmu, po me bo rimen, se me thonë, ne ke emra me i femër, së shku me dy femër. Së shku me emra me dy femër. Që rimas, ka pas rime dhe ka ndosh me bo matë ledzu. Jo, i lezeshme ke, lezeshme ke. Ta është me të regu me një rast me rjetët sociale. Unë e përdori shumë rjetët sociale. Po të kjo kujdesi që e kiti të shtuar në raport me ato, se dikush, jemi bo gazetar gjithë, edhe ata që si janë gazetar, se kanë i telefon, e kanë mundësin me fotografu, me postu. Tam të drejten, unë mundona me konë sama original. Edhe postime në Facebook i kam shumë spontane edhe shumë originale. Absolutisht, pa asni kompleks edhe pa asni ngarkes. Fillimisht, jom keq kuptu shumë kër i kom bo këto postime, po tani e kam pranu publiku ashtu si është, dhe sot jam shumë okej me ndjekësit e mi që janë në rrjetet sociale, edhe se kam asni problem, sepse jam shumë aktive. Atë so kam mundësi. Sepse duhet ndoj me njerës të cilët më kanë përkra gjatë këti rrugtimi, me ndo ato që ka duhet me ndo, faktikisht. Edhe e kisha një rast të keq kuptimet të që pëthojnë edhe para gjykimet, sepse si kur unë ta kësha qitë një foto në Las Vegas, si kur e ka qitë kë, unë kësha marë komente tjera, me paret kokë, po boni kështu, po bani ashtu. Ndërsa, unë e kisha njerë isha në katun temin, do ula se unë jam katunare. Këshu edhin, edhe shkojnë katun, dalën sokak me djallin e agjës edhe me do tria të fshatit, edhe ecëm ne për sokak edhe i baju në një 2-3 fotografi. Kur gjës kishte na fotografi, kishte veç malë, edhe rruga, kur gjë tjetër edhe na që eshëm, po kishëm dojnë... A me pare pohullit nga të unë kishëm. Edhe ja fillun me më komentu, a, se s'po keni, e ju kështu, thash, po shumë letë, është më ledhë një kojshin, dilin sa kash pa pohullit. Qa si pupo është katun ju, si më doke diska shumë egzotike. Bare se si e shikon, e katun jam të një dhe të tregojnë një storje për katunin. A ta shabele ma vo, a dojnë mas muzikës? Po, pak ma vo, pa tjetër. Pjesa e kësaj grumje është edhe këngëtarja Donika Rushiti, e cila ka përgatitur 3 këngë, po që do të na tregoj se cila është kënga e parë të cilën do të na interpretoj. Me këtë rast e përshëndesim edhe bendin. Edhe bendin në mbrëmje. Faleminderit. Që fike shpirtin ti ikë dhe malën pikli krej që ka pata ty t'i dash rinin ti me ndor kalash si një rëzë në agi Mon mas jen gëzi
Shemi edhe dy herë pas pak. Po kthehemi te Gonja dhe te Katuni kështu egzotik. Ç'a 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 ishte? Jo te Katuni, po te Katuni më mirë. Te Katuni më mirë në botë. Që është? Po, tash të tregoj. Është shkum në erë ish 28 shkurti. 28 shkurti është kohë ftoft dimër, po është datë e rëndësishme e dhimbshme historike për vendin tonë, është Likoshani e Qirezi masakra e parë që pa ndodhe të mërshme. Edhe shkum me kolegët, me bë homazh dhe me vizitu ato familjet, me neve ish edhe doktoresha Flora Brovina. Edhe kur shkum atje, ish shumë lodh, vetë sa kishum qelë rrugën, trasejnë për me fillu rrugët e reja. Se është kjo para, i ka dikun para 2-13 vite. Edhe kur shkojmë atje, po dalim me një kodër kështu, po shih ke fshati jenë, fshati Baks. Edhe po i tham, thashë me doktoresh, thashë, a e shë, thashë fshatin më të bukur në botë. Edhe ajo tash më më tha që s'është qashtu smujke. Tha, a moj cucë, tha, si kur ti kisha syte tu, vish me pasë si po duket kjo fshat. Syte sori duke i diska tjetër, a? Ne mira kishu i plot që mi kërë, se ish rruga e smerë. Mirë, kjo më qenë ka para 30 vitës, tash o probleme pa allo që andi. Që s'u po thohin, ka në s'kom qenë mati mbrenit. Je kesë që s'pas ke qenë mati mbrenit, nuk ka kufi, edhe është pa viza, kështu që... Hajde një ditë edhe, e rast kohë për njës kohë, tash. Pa viza. Në para kam shku shumë shpesh, tash nuk jeton aty dhe nuk kam arsyës. Pa viza. Mbrenit ka gjithmonë arsyë me shku. Me këto rjedhe sociali, se po isha për shumë edhe të se cila pauz që bëhë, ndoshtë edhe një minut, me njerë jemi të rjedhe sociali, të Facebooku, që ka ndohë, da kemi ma një komet. Edhe na ka bërë kështu një farë rutinë dhe një farë varshmëri e madhe. Sot ka kriju varshmëri, e shohë për shumë të deputet edhe në seancë dhe gjatë kohës ku po fletë dikosh gjithkohë njëni, si me thonë, ose në përcjellje të informatave, ose në përcjellje të lajmeve ndryshme. Unë e shpesh herë thamë seancat, ambienti ose atmosfera mrena seancës,
I ngjon kogja një farë show, kështu si është si Big Brother. Nuk është që si kemi vrejt. Është si Big Brother, sepse na jemi non-stop. Une nuk di që ka institucion në Kosovë, që është ma i veshgum edhe ma transparent, sepse na jemi komplet të rëthu me kamera. Gjdo levize e jonja për cilë. Përvesh kamerave të kuvendis edhe të medjave. Po, medjat i kemi mi kry gjithë, kështu që jemi non-stop, tha thash si kur në Big Brother. Po, I përdorën telefonat, sepse nuk ka ndë një regull që e ndalon. Informohemi për lajme që I qitë një ju ka njëherë, kur tham ju nuk po foli për ty personalisht, po flasë për medjat. Edhe shpesh herë, për shembull, na jena mrena për mrena seancës, kur kemi thirrje telefonike për ndë një prononcim ose për diçka. Po shpesh herë, tash ju bedini që kjo telefoni nuk është ma fatkeqësisht që të na përdoret shumë vetëm për për fotografi edhe për rrjete sociale me kështu sa shikime sa klikime. Edhe po në rastin tonë për shembull telefoni tash është edhe një mjet punë. Sepse në vend që unë për shembull nga seanca, salla ku mahen seancat plenare, të shkoj në sallën e grupit parlamentar për me marr një dokument ose një letër diçka, unë I shkruaj për shembull asistentëve, të cilët I kemi aty me çka me rasti I përshëndes për punën që e bojnë. I shkruaj një SMS ose ja dërgoj një email dhe tham printoma këtë material se më duhet për pikën vazhdim ose diçka tjetër. Dhe jo gjithherë jemi në rrjetet sociale kur jemi në seancë, por megjithatë nuk është që nuk përdoret. Kjo është trendi. Tham të drejtën, varësi nuk më ka kriju, po unë shoh një mundësi të jashtëzakonshme për komunikim. Për shembull, unë shpesh herë tham, mos më qen përgjegjësia që kam ndaj njerëzve që un kanë besuar dhe që un komunikoj për shumë tema në rrjetet sociale. Ndoshta e kisha mbyll komplet Facebook-un sepse kanë herë të vënë edhe një parë. Ka shku mendje në herë kështu? Duket që të konsumon shumë? Jo, disa vite e kam pas bën një farë praktike, mujt e verës e mbyllsha fare. Domthonë, filloi kjo sezona unë mbyllsha, mbyllsha po vetë nuk e kontrollojsh. Jo, mbyllsha. Tamam, që mos më pas qasje se ti kur e lën në hapun, ti të shkruajnë njerëz. Edhe ti nuk ja shkruaj. Jo, ti të shkruajnë edhe nëse ti s'ja kthen përgjigjen ose diçka, është tani një farë mos përgjegjësie ndaj njerëzve të cilët ti I ke mësuar me komuniku me ta. Dhe e pata bo si praktik, mujt e verës për shkak se nuk keshim punë, edhe për shkak se ajo që thash keq përdorimi shpesh herë I medjave, me gjithë shka je bo lajmë, po jo lajmë, po ma shumë jo në kod titull se lajmë. E kështu që... Qa t'je fokusit të titull? Kjo ka qenë arsia, kjo ka qenë arsia. Në fakt, Neki, a e mendojnë herë, unë një ditë rastisht të shikova të Instagrami dhe të koha, nuk është që jam shumë I varë gjithashtu si po të Ganja, po kërë shikova një ditë koha që e këmë kalu në Instagram, nuk ishte ma shumë se nështë 30 minuta gjatë ditës mesatare, edhe di që kërë Ti ko ke rast për mu... Po, është, paka shumë. Që është mund? Po, edhe në Facebook shumë ma shumë, sigurisht, se përshak se të lajmeve, portaleve që I kam aty dhe që I përcjell ma shumë. Po, me njerë e mendova për shumë këtë gjysë orën e Instagramit, edhe një orë e gjysë dy, nështë edhe ma shumë në Facebook, që I bojnja 3-4 orë krejt në rjetët sociale, qysh e kishim kalu nëse thjesht e kalujmë në diçka produktive. A e mendoni në herë edhe a e keni mendu, shpesher e kemi mendu gjithë për thuj, se që kishim bojnë këtë kohën e rjetëve sociale, diçka ma produktive për vete, për familje, për rrethin? Për naj sektor, po është një mjeti punës jashtëzakonisht I mirë, për shembull për sektorin tonë është një nga mjetet tona punës sotë. Për shembull nëse mujmë funksionu në qoftë se nuk I kisha pas të rjetët sociale. Do me thonë, krejtë mramje që I kom, kudo që këndojnë për Kosovë, I kom një numër të njerëzve të cilët më përcjellin gjithmonë, jam pothuajse se gati të mjajtit. Është një platformë. Edhe nëse unë nuk I postoj, për shembull ata pak para se më dal, e di që shumë njerëz prej tyre, hyn ndoshta kanë më dal sonte veç hyn në Instagram të unë edhe e kshyrin mos jam diku natnat ose ku jam. Kështu veprojmë kur dalim. Po, po, si, kur vendosim të dalim rramje him edhe e kshyrim nëpër lokale kush po këndon. Domethënë është një nga mjetet tona të punës. A është diçka e mirë, mos po m'pëlqen, ndoshta në aspektin kështu personal, jo të biznesit, biznes jam shumë I lumtur, shqyrë që e kena, edhe puna mundëson... Një platformë marketingut papare. Papare, edhe pëse jo bashkë papare, shumë herë në duhet në bo dhe sponsorizimet të projekteve. Ma shumë mori se jo, po. Une nuk marë ma shumë, une nuk jam për aty me që marë, pa të tjerë jo në ata që marë, në ma shumë japë sa që marë, po prapë se prapë I japë, për me bo punën teme pak ma mirë sa që e bëjë. Ma shumë jetë shpirtënore, po do me thonë se jo materiale. Jo, dhe materiale në përrjetët sociale për duhet me sponsorizu klipet e gjitha këto. Po të fëjet me koncertë. Ato janë, do me thonë, pjesë e punës tonë, marketingu e një nga pjesë e elementet tonë atë punës. A kësha pasje më konështu? Jo, hisë kësha pasje. Kësha pasje, nështëta me qenë, une deri para një 7-8 viteve nuk kom pas as telefon të menqur.
Unë e kom pas një nga ato Nokia 3310. Edhe kom qenë strikt kështu luft qësha, vetëm refuzus mos me marë. Deri sa e kom pa që unë s'pëmuj me krejt masën më shty, se unë e di që bona addicted. Do më thonë, sa je addicted? Ta shumë gjendje tronë. Gjendje tronë. Sa ko pra përmishtë të shka? Do të të që me më shëru ose të shka. Puna parë që ka bëj kur gjona për gjumit e marrë telefonin, për më gjumë për gjumit, edhe puna e fundit që ka bëj kur bim e flejt e marrë telefonin. Do më thonë imaginat. A merë të kurresht, jes thjesht me po kush që ka, edhe kjo është i farë kurresht, kush që ka postu që ka ndodhë, edhe nëse nuk ishe gjysore të duke që kush e di që ka ndodhë të se ke marrë vesh. Një smundje, nuk ka të bëjmë me kurresht, se kur gjës po kom qëmë kurreshtar me po, vetëm e merë dura, edhe vi që janë njësë me shku. Sidomos na moshkujt e kena një problem shumë të banë, na dhe televizori nuk e këqyrim me vëmendje. Na e morim digitronin dhe intrujmë kanonet. Veç kalujmë në vërtetë. Edhe veç kalujmë. Njajt e bojmë edhe Facebook edhe Instagram, veç e bojmë e gjeshtë. Jo mi binu që dhe ti gjysë në asë një ishë qënë. Që gratë që bojmë? A gratë jënë. Ma detajiste. Dhe gratë jënë që i kemi një adinë të zonë e këshyrin e... Pra ndaj unë e prita reagimi, po s'pat. Këtë e ndryshe, a na mbuj me të garantu që 50% që në veç ja bojmë me gjeshtë. E se, së është bashkë ashtu se dhe ju... Jo, unë e po pajtonë me Neki që do... 50%, po ju sa fanat. Po tamë në përgjësin, gjitha fungshat jënë pak ma detajiste. Janë, po. Po mendoj. Që një shemëll për të ja, përshemë në shpije të najt, edhe vjen dikush të i përnime si e të këqyrë kurzho, edhe i ndronë kanalit. Edhe vjen, që po menon, të i smenon kurzho, merë mi ndru kanalit. Vesh me hub kohën, ko. Apo këqyrë diqka? Jo, ti nuk din qka e të bu. Do më tonë, na e kena një farë nothing boxi, në veti, që një kutije zbras që na kena qef na të apsir me hyjë edhe me nejtë. Vesh më stuji që emision e fundi se ke shiku, tash në ke. Jo, e ke shiku. Jo, kush ka qenë? Tonin, me Dafinën e me. E, me Dafinën e kom shiku disa sekuenca të lojnave. E di përra i gore. Mirë, atëherë... Edhe ka qenë shumë interesant. Si sonte. Komplimentet edhe Ljumit edhe Dafinës, bravo. Pak mu kysh që kur tha qka këshit bo nëse... Jo, e mendojmë gjithë për më duke. Po, është ajo se kemi mbyt këtë kohën e rrjeteve sociale. Çka me vrejt kohës të fundit, po e shoh që kanë filluar njerëzit mungop. Apo? Do të thon, un personalisht e kam me kënaqësi kur dal edhe eci. E thash, qoft kur shkojmë në fshat, po edhe në Prishtinë sa të muj me shfrytëzoj atë hapësirën që më jepet kohës, me dal me ec ose edhe me vrapu. Ajo kur po i shoh shumë njerëz tashmë pjesëmarrës në eci ose në vrap ose që merren me fëmijë ose me lodra ndryshme, po më vjen mirë që po e vrejt që kanë fillu vetë prindit, me po që kanë fillu rrjetet sociale ose telefonat e menqur, me shkatru edhe familjen edhe diçka dhe sikur e kanë marrë një farë preventive që ta kalojnë një orë aktivitet ose diçka. Mu për shemë një ditë e pata një diskutim me dikan se ajo që ka shemas shumë të është se nëse këta se këshyru me vëmendje, na e këshyru me vëmendje është. Të shkatronë shumë frustrimi personali njerëzve që është. Në një farë mënyrë nga njëherë mendoj, thamë, ndoshta është ma mirë se e hjekun ata të kestit që më shojnë mua, shojnë dika në adin, edhe të pakten po kontribuj pozitivisht me i fotografi, se ajte që të kestit. Se kur një odi kërë një tjetë i mund. Nëse nuk i kishin pas telefonat e menqës, që kështë kalu i qëtë kohën, për shembul, qëtë kohën, të shta pas dite? Po na kena mri për para. Kena jetu edhe njëtën tjetër. Na kena jetu atë kohë, u kena jetu shumë a mirë. Po na mri shumë a mirë. Ja kemi qenë ma social. Kjo dalë janë sokak, për shembul, në bërë ma bret. Qëre, një farë Facebooku, u ka unë edhe në farë leksikon, është që i marë e shumë nga kanë klasë, atë fleturën që e përcjallë shumë shpi me shpi, me përgjigjet me i marë. A i kelon pa plëcu me i pytin e herë? Jo, kredi kam plëcu. A kredi, po, e se transparente si që thunë. Na e kemi një loj që kemi futë edhe emision e kalum, në doli shumë mirë, një loj me fjallë, edhe i zgjedhim dy vende, dy ambjente ku na lokalizohme edhe duhet me gjithë shpreje, fjallë, gjana që janë vetëm brenda ati ambjente. A kina ide, Flans, për emnat, herën e kalum e potregoj i patë me Dafinën edhe me Lumin, kuzhinën edhe banjon, edhe doli mirë. Se kishtë të plët gjona. Që lidhën me qatu, mos me dalë për qatë janë vjenë. Mos me dalë për janë vjenë, mundësisht. A i këna kone limitume? 2 minuta maksimum. Kush thot ma shumë fjallë? Kush thot ma shumë fjallë, po jo ma shumë me mendu se 5 sekundë. Okej, atë atë, fillojmë? E keni gjeta? Apo po filloni jo? Unë e kësha propozitë është ta kemi ma shumë zgjedi tek me marë, si shambull, aeroplanin. Ajë, po dojnë me thonë që u thoni ma shumë një tash. U thonë, në mësë e rinë. Unë e këmë pasion. Hajde, okej, për sa kujtë presion për kohë. Vetëm tash, nëse këta përmenë aeroplan, kemi me full na për aeroplanin, a këta kemi me full. Vesh këta, na i shikojmë tash. Na i shikojmë edhe kuptim. Hajde, dikush e matë kohën, nësi më kemi. E matë regjia, 2 minuta maksimum. Jo, tregojmë, tregojmë. Pse s'fjo dhe eze? S'ki ma shumë se 5 sekunda. A më zna u kona? Piloti! E këthejmë kona, e këthejmë kona. Piloti! Okej, Kariga.
Timoni. Kutia Zez. Quhet Timoni. Po, Kutia Zez. Qysh quhet? Komanda. Komanda. Hajde, tani mund, slogaritet. Krah. 2, 3. Okej, motort. Banjo. Nuk ka, s'ka banjo në aeroplan. Jo, ka WC, jo, banjo s'ka. Banjo dhe të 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 banjo nuk ka në aeroplan. Ata shi kanë dolë që në shumë të dhe. Ama në shumë bëjnë fjallë. Ama deputeta e shumë parlamentit lukë kjona. Na kemi edhe destinacionit gjata. Na u pisa ku deputeti. Ja, ku në të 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 po besoj që kanë çfarë kushte. Atëherë, spesa turshi. Okej, kapela. Pije, ushqim. Parfim. 2, 3, 4, 5. Ajo që i paguin. Ja, që i paguin. Ajo që i paguin. Qa jo më kujtë. Qa jo, Emri. Po dhe që ajo, orka fiskale? Ska dert ajo, e bankave. Bankave, okej, vazhdojmë. Jastëku. Kufje. Plafi. Kështë të tonë qime. Monitori. A, o bonin 2 minuta. Dritarja, bre. Dritarja, më falim diri që bane. A, bravo. So malturiste. Tabolina. Po në gjerë për situatat. Krahët. E thatë, dyherë. Dyherë, krahët, po po, dyherë. Këj ka thonë kratë e parë, unë e kratë e fundë. A, mos, a kratë e sugu që jam bërë me juve. Dishti. Edhe pendat, mësë që kam një të zëgjme, kur ka një këtë. Kjo, të piju. Rotat, është më rëndësi a dalin, a nuk dalin. Edhe një sene keni harru. Mosi të regoj, kone. Rotat? Njerëzit. Bravo, njerëzit. Po së mundi me hypë në aeroplan, për të ta. Kapiteni. Edhe so sekunda. Bileta. Okej. Okej, bileta. Maska oksigenit. Po. Dollapat e çantave. Rrypi siguris. Nisa kësë që aty. Poha, është të nëmru diku shkohën a jo. Gazetat përshitje. Një godë venë. Shumë bukur. Ne, dy, u kry, u kry. Uj, bravo. Po vese që këna gjithë një apërë. Ja, pijet, uj, e të shka ta shkohen. Jo, nuk këna thonë pijet. Ja, këna thonë pijet të dhërshime. Kuhin pijet, asha pa mi dhërshime. Ama uj nuk o pijet, pijet o në që e alkoholike. Ja, mire kose, uj, kose. Ama shumë kona keni hup ju. Nuk ju kemi hup, jo. Nuk ju kemi hup, jo. A po djetë sa fjalli kena hup? Tash i numrojmë, tash i numrojmë. Vesh një ona kemi hup, ja. Gone, ose, a të them gone, se gone, gone i thujnë miqt edhe shokt, familjar, kështu që sonë të po i thujnë gone, se po të përgarisim si mike. Po të bje me na, adi qysh, na jemi njerës kështu ma për toke, nuk kuptoj me kështu business class, me qa po kuptoj një business class në kështu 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 si duket që si e bua alo ministre, po më duket s'pas karo i se. Nuk është si deputete, si deputete ki u tu garë mropa. Nuk zbona unë ministre. E ministrat. E na e kemi fjallë për ku shkojmë na me kam shtëpiza, gona. A shkojmë me kam shtëpiza në fshatë e kështu vene ma bukra. Jo, s'kemi me mirë. E kisha vetindin e kalumë, kështu ndo më safer me kam shtëpiz. Veç ka dhe më bërë nga një dhe. A, bravo, si me e ditë. Ajde, a ja nisim regjia, numërona. 3, 2, 1, tash, nise. Partneri, mas pari që dhëtë me otu me kam shtëpiz. A, ti u nëllet e kabina ku u thonë, po. Okej, kam shtëpiza si të nësi. Dë njerës që jam, kam shtëpiza si të nësi, po ajo se i të vetë, dhëtë me konë dë njerës partner. A, se hajde, rotët e kam shtëpizës. Okej, shtratin brenda. Ato do lapat kuzhina, përgjësi, po. Okej, veceja brenda. Okej, te piju? Te piju është gjithashtu. Edhe ta kam banjo. Po, e tash kjo vese tash. Është brusha të dhamë. Të shkabina. Pizda shumë të bëja. Të shkabina të shumë të Koko, mos i ndëgjë. Mos i ndëgjë, ha? Tasa. Ama nuk ofer. Tasa special, duhet me qenë të metal, sepse janë ma të pasër, ma higjenik. Ti, po i din kretu në kortë, komatë me kam shtëpiz edhe kështu, po më dimon në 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 Bicikleta, ma bicikleta. Bicikleta se i me ato po bicikleta në shtëpis, po arë zotin. Po, bicikleta të ishtë në mbrapa. I marim, nëse. Ja, po ato i shtrejta, na po fulim e përkëm shtëpizat lira. Po fjallë, se po dojmë e të mengu. Po kam e tash shtrejt.
deti, bjeshka, se shkon në kështë të pikë. Jo, vishë brana. A, vishë brana. U djekë lojë. Jo. Pas të karit nga ka shkon aeroplani. Uji që nga duhet aty. Uji, ushqime. Për shambull, kërë të dënë me kam shtëpiz, më është me marë kompleks me veti, pak që ose është ma prakteka. Termosa. Po, termosa gjithë qysh. Kafja, qaj. Kafja, qaj. Tavolina me karika që dush me marë kërë të nalit kam shtëpiza, për me dalë pak me peshkirat. Mbulesat, se duhen ato përdotime gjata, se do mos se na nuk shpenzojmë shumë aeroplanë shtresit. Jo, mos kemi, nga detin me veti e majhë sinceri. Qorapa gjithqyrë, se nërë, nalësh mbjesh, mërdhiesh. Qaj, qaj, edhe kështu, gjumi është i jarëzakonshëm, ondrat i shek, kështu pa probleme dhe të mira, se gjithë mund në turbulenca si në aeroplana. Qaj blini, po normal qaj blini, po edhe e që, bojlerin ato që në zinë ujën me rezatim. Edhe e kufja jashtë e përdua vërë. Nuk qaj i blini që të dyqan, ju për dyqan i peqon i dërja tjetë. Që kjo është rëndë që na e kemi fut në këmë shtëpizë. A, o, dhe na kena fut në aeroplan. Dalum, na dalum, lidhëm qaj malin, qaj mali edhe futemi, mbrana, thash tasat e ujit, tasat e qyshtet, gotat për qaj. Ta thashtë edhe njerë banjo me krejt elementet që për peshkirë. Shumë mirë. Edhe një libra të përmendet, se kam pjesë libra, ka dalë për sënë ose në kina kryshë. Jo, ka një koha. Ju e një nalë me gazeta, ka dalë. Shumë rova ju një. Për shambull atë mund është marë një gitare me veti. A, okej. Edhe qifteri, a bon qifteri? Qifteri gjithë qyshpe. A, ke këndu me qifteri në kam? Une nuk kam këndu, po i kam ndëgju, i ndëgjoj me andje, kam me qifteli. Po veç, e këndu qifteli, po. I ndëgjoj. A ti që ndëgjoj, ti me i rrë qifteli? Po atë kongën ku e kam qifteli në bëndës. Se që, prita ma ku e kemi qifteli? Jo, i bjen, i bjen. Qure, a di pse? I bjen. A u kryu se për du me dit afitu? Ta shtime përmen, për shambull, një harmonik nga tabim harmonikë. Qure, hajde, i bere këtu, one nuk dhe përmen harmonika se tabim edhe ato. Ja, piano. Piano, po, që e dënë. Veç intro një vendet. Qure, une kësha mira qiftelis. Po e kemi Ilberin këtu, e kemi Doniken këtu. Jo, na kemi edhe instrumentist këtu special të qytetërisë. Po mi mirë, po foli si drenit sa në këtë rast. Edhe tash mi amoru në punën aty në është pak... Edhe pse Donika mu ka përzi pak në punë të emë. Po du me fitu lojnë në bërë. Nëse e knojmë edhe kongën e kemi lojnë këtu. Ti beri unë knoj. Unë e mujnë me pru, a mujnë me pru një gjoker. Gane unë jam shumë kërështar me pa me qytetërisë. Unë e marë qytetërisë ta me po të po në kërëron. Qëfar e kifi, qëfar përgaditje. Gjokeri është Elezi, që është një instrumentist edhe kolegë. Hade. Ullu Elez. A po mërë një vesh shpejt, edhe kjo është krejt spontane, kur gjoj para me nume. Cilën? Ato që shosh kjo kanë nga bërë. Vetëm të zhjo mikrofonin. Apo e bjerë në kërë një fjallë me ty, du me folë se me kënu smur, jo asë gisht atë spoj po i lojnë. Që shosh kjo kanë? Të lakon? A, i si din, jo se jo i në shëherli. Hajde. Jo, du një më të mare. Shpejt. Ha? E është pak zonë nate dhe ma e dhe dhe qysh me prezrenje. Ja, përshtat personalitet zonë. Ja, përshtat jagonë. E është ma e një. Nësë ja te, unë ta moj zhagun, përbojmë qështë. Hajde. Që zhagun, po mundohemi krejt. Qaj është e mirë, se për qifteli është. Asë këtë di melodime, që dhe, a, që e gjokeri lotë. Që zhagun, kështë kja? Nësë ja. Hajde, ndashë. Kongën për Ademi Asharin, për shumë të ure një për publikon. Ti e nësja kongës, o në... Gota knoj kange, ne po e hek madhin, Kosove ademja sharit, hejta put shabadhin, hejta put shabadhin, o hejta. Gjeta të zash me pake. Bravo. Faleminderit shumë. Elez, faleminderit. Edhe për instrumentin. Gjone, ki sfidu kërë ministrin shumë. Problem është, në kohën e rita urës, me nuk kanë këpëra dhe mi asharën është problem, por na nuk dhëtë me harru. Jo, nuk dhëtë me harru asë. Edhe pse, mendova që përmerë një kanë pak më të lehë. A po e shesat përgatitë një?
Domethënë e përmendet qytetin që qytetia. Këtë herë lojën e parë piu fal. Jo, s'më fal, e fitum. Kavalla, keni kavalla. Ju pritet e sjellim me kavallin nëse kemi kodin në televizionin. Çfarë po shkojmë vonë? Pishoj që nuk jeni tu i përdor këto pijet, unë edhe Neki po shkojmë te Banaku, edhe nëse keni ndonjë preferencë, kështu mua më përgatit ndaj pijet. Te cila shije më shumë çndron gane. Për shembull për agronin e bëni të njëjtë vetëm pa mickoj. Mickojën e kom, shkon me gojë. Ne bashkë me mezë. Gane faleminderit për kujdesin, merr një mikrofon që më vjen. Faleminderit. Edhe nuk na po shkojmë ndërkohë që jeni atje, jo na kemi me kalu shumë mirë gjithashtu, po shkojmë një herë te Arbri, që e kemi dërguar sonte në Prizren, në Prizrenin e bukur, gjithmonë Prizreni është i bukur, edhe qytetet tona janë bukura, po kur po vinë edhe mërgimtarët, bashkëtetarët, qytetet po na zbukurojnë, po na bën shumë më dinamike, po. Unë po ta thash do mysafir prej Gjermanisë, javën e kaluar, që kanë ardhur me kamp shtëpisë, edhe desha më bë pak mohabet se më kanë pas bë mua shumë mohabet para 20 vjetën kohë luftës. Po ata nuk dëshin mi jekpi kam shtëpisë, se ishin orë, dëshin me shiju... Gjermana për shqiptarë? Gjermana, Gjermana. Edhe, falëm sa falëm, shku më bje shtrugovës, edhe me kalu tash ka prevala edhe më Brezovicë. Po tash me kalu ka prevala, mus më nalën Prizren, mu më doke që po humbi, di shka pa ju prezentu, di shka tonë. Edhe nalëm Prizren me pini kafe dhe mbramje ish, bukur shumë kalavlak, edhe kalu më në pra to rrugë me kadre. Më boni shumë për shtypje, kur shku më nalët me pi kafen, ajo vajza, Gjoana, tha, ma mirë ta më Prizren se më Paris. Sa mirë. Do ta vërtetu që e kemi Prizrenin e bukur. Po, absolutisht shumë bukur, një prej qyteteve më të veçanta ndoshta në Ballkan, kështu i thojnë shumica. Arbri, nuk e di po më dëgjojnë, besoj Arbër, po ta kaloj më një herë fjalën, na tregon cilin lokacion Prizreni ti, se Prizreni është i bukur edhe ka qetësi gjithmonë shumë çka aty. Patjetër agron që ju dëgjoj, përshëndetje juve në studio. Dua të them që nuk gjindem në Shadërvan, si që zakonisht i bëjmë lidhje tona direkte, mirë po gjindem në një vend krejtë ndryshe, një atrakcion i ri që i shtuar qytetit të bukur të Prizrenit, jemi në Abi Qarshi. Ky një vend i cili frekuentohet jashtë zakonisht shumë nga të rinjët, nga familjarët, grup moshat të ndryshme. Ta jep një ndjesi, kinëse je në Izmir, Kemer, apo edhe Stambol, e për të na folur më shumë për këtë qendër tregtare, se çka ofron, e kom Skender Kastratin. Skender, përshëndetje. Përshëndetje, Mimrama. Mimrama, për na tregon pak më shumë për Abi Qarshin, qysh po shkon, çka ofron e detaje. Qarshia është shumë vitë të kalim, shumë një potle i vitë. E po duket se kemi një problem të vogël teknik me Arbrin me këtë lidhje në drejtë për drejtë që kemi me Prizrenin. Nëse nuk mundemi me u lidh, na po vazhdojmë me Gonën, se kam disa pyetje shumë interesante edhe po duam të njoft Gonën ndryshe prej asaj që e kemi njoft, e kemi pa në kuvend edhe kemi krijuar nganjëherë Gonë krijojmë një farë përshtypje, një farë nuk e di, bindje për njerëzit pa e njoft. Zakonisht ajo nuk po them që gjithmonë është, si më thon, e pavërteta, e rreshtme, po nuk është se e njohim njerin mirë veç prej ekranit. Unë kam disa pyetje, po duam të bëj shumë dinamike në mënyrë që me pas përgjigje jo më gjatë se një fjali, dy fjali. Atëherë, the që jesë natyrshëm? Po. Çdo ditë? Çdo ditë. Ngërmi kryesisht, kur jem fshat në fshat? Mbaret ku e ka mundësin. Kur nuk mujmë e shku ngërmi, edhe të fakulteti teknik, që ato përshina me shumë njerëz edhe... Sa kilometra? A keni farë synimi, një farë ca, po përshamë kaq kilometra ose kaq minuta? Zakonisht 8 deri në 12 kilometra në ditje, po. Gjdo, po thuj se atëherë sa herë del, apo? Sa herë që më ri, ato dikon, nëse mbes në rëtejt, ndina që kam me të mamë. E mërë, po? Me telefon, me aplikacion. Po e ofronë mësi në aplikacion. Në tregom, cila është CD-ja ose kong që i ndëgjën makinë? Tash nuk po ndëgjojnë a motë CD-ja, se nuk problemi është që ka ndalë mundësi me qufë me pilit drejt me telefon, ose me SD card. Drejt me të kalzu, kam dëgju shumë edhe kam qitu muzikat e reja komplet. Por është Leonora e ku me që gjimit? Leonora është gjithësysh, po kam edhe... I kam gjitha zhandrët, edhe popullore, edhe arktuse, po tash nuk mune shti për shamë pa ndëgju edhe Dafina Zeqirin, edhe Majkun, edhe Orën, Rita Orën, edhe Erën, edhe gjithë në përgjësi. Kështu që deshtës deshtë ato në kam bo pjesë e jetës, që une i përgëzoj për sukseset që kam. A i lexon krejt dokumentet që t'vinë në parlament si deputete, e ligjet, projekt ligjet, qa do që diskutohet, apo ka njerë, ose shpesher votën veç ashtu që shmi edhe vesh në grupë parlamentarë? Veç me votu, kështu përmendsh nuk votoj kur. Dhe votonë, gjdo erë, kur marë vendime, nuk marë vendim pa konë unë mas pari e sigur për vendimin që po e marë, edhe pa qenë
thjesht e njoftuar me rastin. Se kemi dëgjuar plot deputet që thonë nuk i lexojmë ato që na vijnë thjesht votojmë ashtu siç merremi vesh. Jo, është nuk është çështje që shmerremi vesh. Deputet përveç seanca kanë mbledhën komisione, nuk po muaj me një fjalë me to përgjithë se janë pyetje që të shtin me fjalë pak më shumë. Po pak më shumë është ideja që ti e ke vënë. Kuadrat komisionit, për shembull, tani janë dy komisione, materialet çka vijnë ato dy komisione. Unë përveç që kam obligim me i mbrojn komisione, kam për obligim me sqaruar edhe në grupe parlamentare. Domethënë që deputet nuk shkojnë në seancë pa qenë të përgatitur. A jeni ndër gratë zonjat rralla që çojim edhe nëpër Oda? Çfarë ndjesie ka Oda? Oda është një institucion që unë vlerësoj shumë lart, një institucion tradicional, duhet sa më shumë me rujt si institucion, sepse nuk i ka rujt shumë, po kthehet fatmirësisht, për shembull që në fshatem, më vjen mirë, i kam disa tafër më ato që jetojnë në Gjermani, i kanë drejt shtëpiat shumë të bukura, tash e kanë fillu edhe Odën. Domethënë, ma shumë si institucion duhet me rujt ma shumë. Me rujt edhe me promovu, jo në aspektin se tash na menajt veç Noda, po me tregu gjenerata që kemi një histori. A e menon largimin e shpejt nga politika dhe pse kam lexu e kam dëgju dikun që ke thonë deri në moshën e pensionimit do t'jesh aktive në politikë? Unë do t'i ja politikës atë sa kam kapacitet edhe energji, do t'jem politikë për sa i duhem politikës. Mendoj që ende kam edhe shumë, po nuk e kam me patjetër në natë. Nëse nuk kuptosh mandatin e arshëm për shkakun të katërt si deputete prap si më thon politik. Un jam do thot gjithmonë kam thonë, ni politikan edhe politikane, kush do të qofsh ata që nuk mundën me gjetë veten. Edhe jashtë politike ata se meritojnë të qenë politikë. Nëse unë PDK në cilën parti? Vetëm në PDK. Asnjëherë ndryshe. Asnjëherë ndryshe. Po që keni pas kështu njerëz që kanë qenë të bindur në PDK po sjellse. Derisa del në ndonjë parti më e mirë se PDK-ja, do të jemi në PDK. Do nuk e përjashtë mundsinë e largimit nga PDK-ja. Derisa del në ndonjë parti që nuk po shihet, jo, deri më tani nuk po dalin partisë do det, po ende nuk po shoh parti demokratike më demokratike se partia. Kështu që nuk po duam fut shpesh, si më thon, thellë në ato debate se di që na merr shumë kohë, po cilin prej deputetëve, kolegëve deputetëve, po nga partia tjetër pin kafe me qef? Unë me gjithë deputetë kam raporte shumë të mira, sidomos me ata që i kam komision. Erdhët vetë vendosjes edhe? Gjithë. Gjithë? Është një deputet që unë nuk du as me folë me ta dhe as me pi kafe. Jo, nuk e meriton me kriju hapsirë këtu. Për ndryshe, komplet parlamentin nuk kam asë një probleme. Nëse kemi një sfit, kemi në thonë e unë. Nëse kemi një sfit me cini prej politikanëve nuk delë publikisht ose si republike. Adi që është mas me rëndësie, është që shumë deputet të partive tjera kanë arritë me mjoftë. Kjo është pozitive. A vret shkurt edhe këtë përgjigje? A vret ky dallimi, domethënë mes deputetëve të partive ndryshme ku jeni jashtë apo folni me një zë? Shkoni 5 deputet, 5 parti me ndryshme për një... Me raste, do thot ka deputet të cilet vërtejt... Po janë ata deputet që janë për herë të parë, ndoshta, disa për tyne, dhe janë deputet që nuk e kanë përvujën politike, edhe nuk e njohin Kosovën. Pra ndaj flasin... Edhe do pyqe s'pudu me lënë, se s'pudu me një shpejt. A menë që e modele për vajza, se do mos për vajza nga vendet rurale, se e këtë eksu këto vazhdimisht. Agron, marrë shumë mesajë dhe komente, ndoshta njëherë edhe do t'i publikoj ato mesajët që i marrë. Ndoshta, momentet kur unë kom pasë ndoshta dhe hamendje, mu largu edhe për politike, kanë qenë pikrisht vajzat e reja, të cilat më shohin si motiv, që ose thjesht që e kanë një shembull për para, dhe nëse unë dorëzona mendoj që do t'i zhgënjej ato vajza, po... Ndoshta po dal pak për të modestis, po jo, një ditë do t'i publikoj po kërkoj një përgjigje sinqer. Ato mesazhe të cilat u marrën. E di, prandaj po ta them. Cila është konga që këndon kur je nervoz, edhe tjetra që këndon kur je në qef? Unë kur jam nervoz nuk këndoj. As këndon vërtet. Nuk flas hiç, e mbaj një farë qetësie, ndërsa kur jam në qef ka plot këngë gjitha. Këngë të qefit. Kur je në gzim. Kush ka pasur herën e fundit? Motra. Me? A, s'është në ardhën e saj. Në ardhën e saj. Që është një serial në televizion që i ke shikuar dhe që t'ka bo, si me thonë, t'ka bo për vete që i ke vazhdu me shikuar. Vendor, i huj? Drejtën me thonë, kam qef mi për cilë serialet vendore, her pas here, kur kam ku. Qysh është qa ka shpia? Qa ka shpia në RTK, po. Po, në RTK. A, që po? Po,
I sho, ka një herë ka dhe sekuenca në ashtë që s'do të mikësyr, edhe s'do të mjë servuit, po me gjithat ka elemente që të bojnë me keshë dhe... A je pëndu për pucën me parlament? Edhe kafeneja jonë ka qenë një ndër serialet që deshtës deshte ka qenë pjesë e kalanit. A je pëndu për pucën e parlament? Nuk këm pas arsye asë njerë. Se, po mendoj se nuk këm banë në një krim. E di, e këm pa veprimin një që njerë edhe së deshi kuva edhe njerë për me u bin, po thjeshtë e ke po ma shumë për hajgare, po ka njerë që momente kër i thu Ganimete Musliu, thot o ajo që e ka këm pucën. Për këtë sen se kam? Me gjitha të ne e kam thonë një fjallë ditën kër ka ndu rasi. Këm thot që këpucë e më ka më majtë mend, ndërsa vendimi që është marrë atë ditë kërkur s'ka më majtë mend. Dhe se marrë mend sot pyti, ba në intervjiz dilë para parlamentit. Se marrë mend. A i për cilë zbritjet markete me ato fletushkat në... E tash këtu tek blerjet, unë jam gjak kursimtare. Që i për cilë? Dhe me thonë nuk ndikohna pe qmimeve. Po ishe, a i për cilë, unë i për cilë? Po agron, po unë nuk shkoj me blej diçka që... Unë e blej veç qka kam nevoj. Jo, qka ofrë markete. A ndodh me hynë semaforin në kusë? Me shkejt në regullën komunikacion? Jo, ndodh portokaltën kërë është ata sekundat fatkecesh. Qa që shragon kërto dikush i thu Ganimete Musliu, deputete për herë tretë dhe nuk një? Knatësia e ma e madhja. Knatësia e ma e madhja në Kosovë nëse dikush nuk një, sepse nuk kam qef me pa poplin që përndikur që përndikur. A nuk vjen pak i nalë me thonë, mos e kokju me nej pretendim tjetër. Knatësia e ma e madhja, bile dyherë ja baj respektin, sepse, ta tham shumë sincerisht, ka njerë po mendoj që i kemi terrorizu me politikë. Cilë është talent i fshehur i gonës? Muzika... Letja t'i fshehur. Ja, tregoma, tregoma shpejt. Tregoma diçka që e bonë dhe ki qef me të njohë publiku dhe për qatë pjesë. Se di, nda shta komunikimi familjar, unë komunikoj shumë me nipa, mesa, është një farë, e kam një farë qenësi që jam drejqin e jatë ka parë. Politikani model, vendori huj? Politikani model, në Kosovë, unë mëjmë thonë që është presidenti, presidenti Thaçi, i cili gjithë të synim e ka rritë dheri këtu, asë njerë nuk ka pësu disfata, qoftë në luftë, qoftë pas luftës. Po foli për burrat, ndërsa saj përket... Zonja për kemi shumë, Merkel... T'jashtëm, ka shumë, po njëndër ata që kanë me lanë brejsa, ndoshta që ka qenë pjesë kurone kam jetu në epokën njëtë, ta është edhe Barack Obama. Okej, po... Dhe se është tip karizmatik. Dy pyetje për përgjigje ekstra shpejta. Puna vullnetare që i kishe bo, do më thonë nëse ke kohë si deputete... Unë e baj punë vullnetare, këgja shumë, mundona njerëzve me nevoj më në qëndru afer. Edhe libri që ledzon, ose që e ledzon, ose vonë që t'kallon bresa... Librin e fundin ashta që jam të e ledzu, është Josep Fushë nga Stefan Cvajg, jam në gjysë, do më i kom ledzu një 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 A di qysh, në punë, unë jetoj vetën edhe në gjdo ambient është ka një libër. Ok, marë si shkuje e në ratitit. Po, edhe librat për pushime i marë që i kam ekstra. Falderi për sinceritetin, në përgjigjim. Po shkujme njënë Prizren, Arbin e kemi gati tash përmduket, po besoj që edhe po shpesoj që s'kemi pas të lashe teknike. Po, ka qenë shumë mirë, shumë dinamike. Arbin edhe njërë, lidhe për ty. Po horojmë agron, ku e lame, ku në mbeti, ne vazhdojmë të jemi në Prizren, Abi Qarshi, jemi me Skenderin këtu i cili ka me nga të regu më shumë për Abi Qarshin edhe që ka mujnë me gjithë ata që nga vinë nga diaspora, beshvandës të tanë, që ka ofrën Abi Qarshia për ta, po qoftë dhe për gjithë turistët qoftë nga Kosova, po edhe nga vendet e huaja që nga vinë. Abi Qarshia ka menduar për gjdo imëci që qytetari me prezencën e ti këtu mos t'i mungoj asgjë, duke përfshirë brendet një ora ndërkomtare të veshmbathjeve, food courtin e pasur me ushqimet ndryshme vendore dhe ndërkomtare, si dhe posedon edhe këndin e lojrave për fëmi, dikun 2800 metra katror, ku kryesisht familjarët përshëndrohen direkt në atë pjesë që fëmijët e tyre të mbajnë mend prezencën për herë të parë qoftë edhe herave tjera. Apo na flet pak për një ngjarje e cila ka ndodhur të shtunën, këtë të shtunën, diçka mjaft interesante që nuk ndodh shpesh. Tregona çka kanë me pasë, e cila është, domethënë, kjo mundësi që i ofrohet qytetarëve të Prizrenit, por jo vetëm edhe gjithë qytetarëve të Kosovës. Meqense po e bëjmë për publike për herë të parë tek ju, atëherë mund të them sigurt që prezant në të shtunën do të jenë formula 1. Kjo do të ndodhë për herë të parë në Republikën e Kosovës, ku adhuruesit e Formula 1 do të kenë mundësin me ardhën me prejkë live ndjenjat e tyne dhe bojnë fotografi. Gjithashtu,
nëse ju lejohet me vozit. Gjithashtu dëgjova që nga dita deri në mbrëmje do të ketë DJ të ndryshëm muzikë, qoftë edhe live, por jo vetëm. Gjatë ditëve në vazhdim çka keni më ofru gjatë sezonës verës? Do të ketë organizime të shumta, të cilat nuk preferoj tash që të jenë publike për shkaqe të ndryshme, domethënë se nuk kemi datat përcaktuar të sakta, por do të ketë aktivitete nga më të ndryshme. Mund të them që do të jetë ekskluzivitet që do të ndodhin për herë të parë në Kosovë. Okej, apo na flet pak edhe për kineman, e cila do t'i ofrohet shumë shpejt qytetarëve të Prizrenit në këtë qendër mjaft gjigande madhështore. Po, kinemaja mendoj që pothuajse është në përfundim e sipër. Është një brand për herë të parë në Kosovë, është Cinemarin, e cila do t'i ketë 6 salla ku do të ofroj premierat më të fundit të Hollywoodit për herë të parë edhe ekskluzive në Prizren në Obi Qashia. Unë të e di që ne mund të flasim shumë shka, mirë po të pas të marë parasysh edhe kemi probleme pak me lidhjen. Unë pe kaloj lidhjen në studiot, falenderoj shumë që gjete ko me nga të regu shumë shka për Obi Qashin. Faleminderit edhe pe juve, mund të vini prapë, pse ju, edhe në emision e tjera. Pa tjetër që po, kjo është e bukur e qytetit Prizrenit për pas Shadërvanit dhe qytetit bukur dhe të lashtë të Prizrenit që turistët mund të frekuentojnë, mund të vinë dhe në Abi Qarshi për të pas një ndjenjë krejtë ndryshe edhe diçka që ndoshta nuk ofrojnë vendet të tjera. Kështu që hajdeni në Prizren, kaloni momente të bukura, kaq për meje, shihemi në lidhjet tjera direkte nga qytetet të ndryshme. Linja për juve, Flanza, Agron. Arbër, faleminderit shumë për këtë paraqitje nga Prizreni, shkoj shumë mirë sigurisht. Edhe s'po e mbaj kështu me gjatë linjë, po kalojmë njëherë te Flanza që është me Nikiun, atje janë duke na pritur me padurim. Flanza. Faleminderit Agron. Unë edhe Neki kemi ardhur më ufresku këtu te banake, kemi Vegimin. Vegimi do na përgatis diçka, po besoj në koktej kështu veror. Çka na propozon Vegim? Tonë diçka me pasion frut. Me verore. Bon. Po besoj që edhe për Neki. Unë po i besoj shefit kësaj pune, kështu që. Vegim, po ta lojmë ty në dorë, na përgatit çka të kishe. Çka të kishe. Faleminderit. Po i kthehemi pak këtyre aktiviteteve, përmenda pak më herët që je inxhinier i elektros, mirë po që po duket e ke lënë krejt, nuk të lidh për momentin kur gjë. Po unë kam përfunduar fakultet, po nuk më lidh absolutisht kur gjë me atë fakultet. Unë krejt jetën kam qenë muzikë i lidhur. Domethënë fakultetin e kom qenë me një pozitë shumë vështirë kur kam ardhur në vitin 2000 në Prishtinë. Atëre prind kishin qef me më dërgu në fakultet mjekësis. Edhe unë zdojshan mjekësin. Po. Fmi doktora me u. Këtë kanë qef. Edhe unë nuk kisha qef mjekësi, unë zdojshan në fakultetet artit. Po së qërish kom qenë kështu entuziast shumë madhë për aktrim, e kom pas ndër. Edhe atëre kur erda në farë një farë balansi mes mjekësis edhe mes aktrimit, thash unë po du këto, ata dojshin ato e po që nuk muj me fitu. Edhe zgjedha ke diçka tjetër. Edhe zgjedha diçka krejt jashtë asaj, e zgjedha një profesion që mund shkoj ke matematika e gjitha këto. Po unë nuk kam punuar në drejtim edhe nuk kam qejf me punë. Nuk besoj që kam punuar ndonjëherë në jetë në drejtim të inxhinierisë. E pastaj në fushën e muzikës. Fillimisht si instrumentist në piano, në sint, edhe mandej e pa që po të shkon edhe zonin edhe e fitove këtë rasta. Qysh ka ndodhur? Qysh ndodhi ky kalim? Po në vitin 1996, unë kur saroj, babi ma blevi mu një sin. Në atë kohë që ka qenë gati, po të ishe më i miri që ka pas daj. Edhe unë atë që isha entuziast, sa e pa ta përfundu shkollë në muzikës, edhe një 2 vjetë unë e kom pas një mendim, jo një mendim, e kom pas një ndjenjë që s'kom dosh mira pianos. Nuk e di pse mu pa të kriju një mërzi, edhe babi ma këthy atë qefin ndaj pianos, ma vlenë, mas 2 vite ma vlenë një sin. Edhe unë ka 12 orë kom pas nëjë kur saroj të eksploru sintin edhe notë të gjashtën filloj me bo muzikë. Filloj vetë, kam qenë fëmi i vogël, në vitin 1996, gujtohet të restoraneve, kështu muzikë instrumentale, vetë me piano, me sint. Derisa në 1997, u inkuadrova me një grupë, po atëreveç rethonat, filloj lufta, edhe gjdo gja ngelli aqë, me aqë. Pastaj 2 vjetë luftë patëm, nuk bëjshin muzikë në shpive që kështu i bisha për qef. Edhe me njerë mas luftës në vitin 99, kur u lirun prej luftës, atëre u integrova në grupin Hardosh, një grup nga Prizreni.
Edhe aty kom qenë një 6 vite me atë grup. Mandej kom qenë me grupin 403, një grup legendar. E në atë kohë të mbaj mend. Apo? Prej grupit 403. Me 403 ka qenë për një periudhë shumë e mirë, një 5 vjetë me aktorin, me muën, me ekip që kemi qenë, do më thonë, disa janë kanë qenë të 403, disa që ne kemi zavensu, ata që kanë qenë jashtë, posa qërështë, që nuk kanë qenë Kosovë, edhe një 5 vite kom qenë. Ta pasaj me grupin i lirët, edhe rastësisht, unë e u buona këngëtar. Kur për thëmë rastësisht me plot kuptimin e fjallës, për shkak se unë fillua me bu muzikë me këngëtar tjere, për cilë samëse, dhe ka fundi më ramjes, për shembull, dhe këndojisha një këngë, ose dy. Dhe të shohë reagimin e njerëzve, wow! Që ka mërë këta njerëzve, të po përtasin ka qëmë për mu? Edhe hajt njëherë, dikur të thashë, Do të thonë janë publiku arsyeja pse ke filluar. 100% janë publiku. Do të thonë unë kur njët nuk kisha filluar me këndu, po të mos ishte reagimi i publikut. Edhe për atë jam shumë falendërues për këtu edhe një herë i them faleminderit gjithë ata prej asaj kohe që edhe sot e kësaj dite kudo të shkojmë me këndu në Kosovë, i kom ofër, i kom pranë, këndojnë me mua, edhe ata janë shumë më thon gjysma e jetës time. Mirë, po kjo futja në muzikë nuk është e rastishme, Neki, sepse në familjen e ju janë dy sportista, dikur prind sportista, mirë po baba me muzikë e nana gjykoatse, tashti me muzikë, qysh është atmosfera? Kush fitojnë këtë mes? Tashti është një varë balansi, për them se në shpit nga përshamu kur rinë televizion i dhes, gjithë mund, qyshe majnë me në vetën unë, gjithë mund televizion, veç e shani fush gjelbër të futbolit, edhe aty lujnë dikush lujnë futbolit. Dhe vëtë veç futbolit që qohet në shpitën, a? Sa i përket gjanave tjera, do me thonë, ne kemi një piano në shpe, unë jëmë rritë me atë piano, prej 4-5 vitë veçarë kom qeni, kom ra pianos, edhe kam përfundu shkollën e muzikës, babin e kam pas profesor të muzikës, tash në penzion mo, dirigent të korit, shoshnisë kulturë artistike, për shumë vite drejtori Zambakut Prizren, gjatë kohës okupimit, kur ka qenë mas fështiri, do me thonë, edhe jëmë rritë në ambient ku gjithë mund, ose muzika, ose sporti. Edhe për atë arsye na jemi do, kështu që vllava dhe motra jam bo sportista, unë jam bo muzikant, po unë e kam prej babit, edhe vllava dhe motra kanë qenë në shkollë të muzikës, mirë po ata nuk kanë vazhdu në atë vetim. Edhe unë në fillim kam qenë me sport pakës, po... Tash po ka ko. Jo, po s'mu ka do gjetja që mu imë bo në një partë sportisti. Edhe pse tash po më befason, një ditë dikush më tha ti ke luajt shumë mirë futboll, e kësyra kështu është mira, a ndoshta unë si jo mira, merr shumë për çudi. Megjithatë, e kemi pas një ambient edhe ende, kemi një ambient edhe sportiv, edhe muzikor. Domethënë sporti edhe arti në shtëpinë tonë ka dominuar gjatë gjithë jetës time deri sot. Mirë, po besoj që edhe zona është tash mirë kuptuese, sidomos këtë periudhën e verës ku këto mbrëmjet janë të shpeshta edhe ka pak më pak kohë po mendoj me qendru bashkë. Para se me të regu mirë kuptimin, ta thëmë se edhe zona ka zoni shumë mirë, këtonë shumë bukur, edhe jo ka qenë kanktare dikur në mati, e ka përfundu shkollën e muzikës, edhe aty e na gërshetu pak, e kemi edhe këtu në Prishtinë një piano, që këndojmë shumë shpesh bashkë. Po, ajo është jashtë zakonisht mirë kuptuse, edhe jo mirë njësë për atë qështje, përshkak se unë e kam punë në pak tronë. Unë e këndoj gjithmonë mramjeve, gjithmonë jo me publik, tash, Kishë qenë gjeloze, jo? Kishë me qenë shumë e fështirë, se shumicën e erdo unë i kom nështë në numër matë madhë vajza, sa djemë. Po fatë mirësisht ajo e dinë që ajo qështje është vështë qështje punës time shumë serioze cilën në bëj, edhe shumë mirë njohës edhe ajo ndaj fanseve që më për cilin. E kohën sa pe kena, na e kemi bërë një strategji, për tëmë strategji, përshkak se dikun 3-4 herë në vit, ne shkojmë në pushime. E kom pa që shfrytëzoni këtë periudhën, po më duket kur isheni që është boll edhe ka nevojë me ndaj pak më shumë bashk, ikni diku, a? Ne ikim, sidomos për shkakun tash na shkojmë në pushim në shtator, mandej bëjmë edhe një pushim tjetër diku ka fund janarit. Pastaj bëjmë edhe një kaprilli diku. Domethënë këto janë pushime që i bëjmë pak si më të gjata, udhëtojmë sa më larg, edhe aty e kompenzojmë mungesën e njëni tjetër. Mungesën time se jo njëni tjetër. Atë gëzuar Neki edhe po shkojmë po bashkohemi edhe me gëzuar, me Ganën edhe me Agron. Faleminderit shumë. Faleminderit. Po ikim po bashkohemi se e kemi një lojë. Kush kamera? Jo, nuk mos u bëni këtu. Dashëm se qitohem këtu. Dashëm, mos shkojmë ne.
Pone qëto ju dy. Jo, pse? Nuk o fajt ju, mos me akuzo. Se keni bona faj? Keni dështu. Pse keni dështu? Porosia... Ju që kanë bo për vetin, jo mas pone. Ko është kamera? Ska menu për njërë. Kamera ju bo gatje dhe juve. A bo, a brava. E keni dëgju që porosia ka qenë pa mickojnë, qëre? Prap me mickojnë. A mërë, Kosovë kanë qenë me mish? Kjo rronë ndërko. Kosovë kanë qenë me mish, a rronë? Gune, po, e, pa mishë e kena. Me mishë. Gune, hajde po vim të kjo loja. Në adresa ju, po, bisedonit edhe ju ndëgju me shumë vëmendje edhe analizum pak lojen. Normalisht e kjo. Edhe pitu qaj, plus. Edhe me ju tregu që Gune si ka nërë plët komente prej deputetve, prej ministrëve, prej familjarëve, dhe janë komente shumë të mira. E ka pas një mesaj shumë të mira. E ndojmë? A e tregojmë nëse në vjen sfida. Moje, prej të tregojmë. Luj një ergon edhe boj madhe. Hits madam. Të loja një kam që zi ka me foli edhe këtë vjetë më ndinë fusha. Ka njerë edhe foli është rëndësishëm. Mas pare... Cilë skuali? Rajt, më lejane kërkoj falje për këtë lojë që përboj. Êshtë... Ja, si deputetet që jam, sepse kemi marrë vendimin parlament së ndër lojra të fatit. Po e lujnë pa pare, kjo s'ka nësë është me pare. Tu i në veshë të lujnë është për qef, jo me pare. Jo, si kemi me pare. Dhe është kene ligjit. Jo, është kene ligjit, për shëta unë e kompite. Lojë familjare, pane. Kjo qenë ka lojë familjare. Edhe gjuhë. Jo, dhe ishta me të regu që pa majerët a i ledzoni dokumentë. A, që me u bindë. Nish. Është mirë me këtë gjithë në. Atërë edhe valzën edhe këndon një kongë, po jo. Ja, mos përzgjën një kongë. Ja, të këndërstari, tha. A ti atë përzgjën një kongë? Cila ke kongë ka që lipë shë pak ma herët? Ose dishka... Kush pojë të drenitës? Jo, kjo, cila është kjo? Kush pojë të drenitës? Hajde, kush pojë të drenitës? Kume atë qëfte lija dhe donika? E lez, a munë është do njerë shvetë? A ti kemë të përcjene lezi me qytërinë? Ta shë kam su, a shë ka pos pak emocione ka pos. Hajde dhe njerë lezë shpejtë, se së të ligurë. Hajde do Nika, hajde do Nika, se ti kime knukë për t'ikim të. A do Nika, hajde. A përshvë do Gjokere. A vedin që po kërëtë? Jo mërë na e në bashkë. Do Nika. Hajde do Nika, kush pojtë të drenicës kime të përkongën? Kush pojtë të drenicës, hajde do Nika. A ki mikrofoni? Jo, a një lume. Me nga për cilë. Me mujtë dhe me gnuna. Kush pojtë të drenice, zemra i me lasht. Kush pojtë të shqiptari, te ja t'juftojnë bashk. Leta dhe mja shari, shtatin sa një mali. Një qim jeti kisha, për flamur i faj. Një qim jeti kisha, për flamur i faj. Kush e paska zemrën, me një qirë fej. Kush pojtë një Kosovës me ushtrin e re, kush e ka Gjordanin me limin pishe, baca dhe mja shari që nuk dhe me dhe. A jenit knasën me svidët? Bravo. Ju ljumë. Hajde, vesh më syrot, në e svidë juve se. To e bona ma shumë për Elezin, për Elezin, se ju kujtu konga që e ljupin pone. Êshtë një rapsot, po, një njovë të po. E ta shkohet që masi që e knu kongën për Adem Jasharin, ja masi që kena knu kongën për Adem Jasharin, du me bo edhe një përshëndetje për gjimnazistët e shkollës Hamz Jashari, të cilët i kanë marë qmimet matë mdoja ose i kanë zo vendin e parë në gara republikane në shumë fusha. Bravo, bravo, tjene, vojza tjene. Përshkojnë në një kemë, gjosh një kemë. Bravo! Po vetë zhange të duatë, po të lojë. Po i mos nalëm të njështë të njështë. 5, 6, ani shumë mirë të ka roa dhe për neve dhe për publikë. A imitoja atë që zhjetë ti? Hajde imitoja dikon që zhjetë. Politikë ose sport. Qështë jeme? Ja shumë jemi dopë për imitime, po vështë në mendoj kontë. Hajde imitoja vlonë, e ki futbolist. Ti dhe që ke pasu andër me qenë aktorë, ishtë do është pak me pas? Ama është 25 jetë pakë në vështë. A qërë ku ke qenë Nuk do me thonë vetë amaj, mundesh me gjithë. Shpejt, u likësi, akonde shka që... Së di shka me mitoj, veç me mas t'i top, nështë ta qëllu pak me të shumë. Politik t'as për... Politik t'as për kreshtat e Kosovës, se nuk... Hajtë kreshtat e Kosovës, e dit? Jo, për të mendoj, veç pak të mendoj, se ta shumë keni zonë ngusht, unës i letoha me... Kej qëllimi është me në zonë ngusht. Amo unë i këm gajnë gjashtë rene. Po veç për ty, unëve të do ke letë kjo, apo? Për neve s'ka sfida, po. Këna mujtë beshe lukës. Kallun 3 minuta. Po jo, kallun kre. Vashdo, ama. Hajde, shpejt. A, s'ka miti më? Jo, jo, ka, shpejt. Dere nuk e up ploj. A, jo, jo. Hajde, flonë, s'kri një. Hajde, një komentim, një aksion. A, okej, hajde.
Dhe pra shikus të nderuar, gol! Bravo! Po më duket ta ndini. Okej. E çysh gol pa ja xhu topin kërkuj. Po ku ke ndarë? Ky ka rrit. Apo ka rrit te golla, ka rrit te golla. Qysh jam shumë i emocionuar me kontorin e Kosovës. A më vazhdo, a? Hajde ndërkohë na luaj. Hajde komentoj çfarë bën Gonja. Unë ja pra, Gonja që bën 3. Po pse që do gona, a di sa vështirë është? A, që kjo më e mira. Edhe këto me nxjeka për influenza në Europë. Unë që 2-3 emisione jam, ku është ajo? Ku e ngulfat vetën me Syzen. Ja që ato, e që kjo së është e jam, ja? Ja, që ajo është e jutë, ja. Dyat janë, se duhet edhe agronje dhe t'i gona. Ja, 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 po e bojmë pa... Pe boni pa? Në përfundim të lojës. A dhe Syzat, na? Nëse muni me majtë që to. Në sporit po kam mirë Syzën, në gjitha një kapelën të minu. Bana, e di që ako me e 2-3 emisione. Që kërë, që kërë, ka më dhe. A mi Syzën, të gjitha, mos të uvim kohë. Ne ke gjujtin dhe. Me dhe gjujtin. Mu po më pëlqenë se këndër me skoja. Vesë kështë që e edhe për pia, bon. Ja, që i një më ka pak qëtë. A po, okej. Ne ke gjujtë. A e gjujna? Ka, mos e shtrëngo fort dhe flonës. Jo, jo, e shtrëngo. Ishtim batjet. Batjet? E flok, ta bënë mi regullu flok? Apo më bënë mi regullu një flok? Po që kime regullu, jam batjet. Po që kime të këshon, oj të lonë. A kërë bëna, e mirë. Mirë, a tërë anë. Duna me hek... Hec i kucat. A me hek kucat, a? Kucat, jasë më libi në ishtë. Okej. Jo, malete këmë mi ndresh flok. Ska problem. Lesh, unë hec shkoj ma shumë, ka një, ka një. Me hapa të sigurët, a? Gona, e bojmë hide, shto se s'na konë me rrështë. E bojmë hide, shto me bojmë hide. Për shëndete, kundërshtarin si mbret. Mbretresh, pranoj e urdrin. Ua, mbret, mbretnesh. A boni deputete me pranu urdra dhe mi ju për shëndete? A na i na populli? A, ju i një populli. Na i na populli, votat na jebim. Deputete? Njës, njës, punëtor, klas punëtore. Lon, s'pilir mira, pa që të mirë. Ma jem e dorë. Lejtë qo, lejtë qo. A, për mi e gëllë. Unë e vetë vullnetar kërë, se për më brojshin shumë i për një cikonë. Për më brojshin për një cikonë. Hajde tolerojmë, për tolerojmë. Hajde, për shëndetje. Hajde që ka pejla, ta ba. Për shëndetje jam bretërore, qështë. Qështë për shëndetje jam bretërore. Po si jem po kërë bretë, si jem kërë. As kemi punu për mbretër. Ja, bretë. Ama qëfar urdhe i do nami ju do njove? Si është diçka, për shumë menajt me një kam, ose diçka që ashtu. Jo, menajt me një kam. Që kam i bo... Hajde shpejt. Ti deputetës të jutëm. A vesh për shëndet, ja? Hajde. Që zje marrë me ti një femre me dha urdhe. Jo, jo, ta shtijepi. Jo, ta shtijepi deputetës, ta shumë nga gjoni. Du me nuqë u djali mirë. Asë njëra? Dhe vëmë të me nuqë e pa gjendel mena. E qa është ujtë? Nësë mi ndërënit e klerat. Hajde. Agronë, qka me të botë? Qa me të botë? Kështë një përshëndetje të thjesht, sepse jam të rëtëreshe thjesht. E unë e kështu... Ja, s'ka në më rarë mua. A ti ti e vretnesh, ha? E vretreshe në kështu e përshëndetje. Qëka, shfarë brejna. Ska, shfarë brejna. Barabar. Shumë brejta për toke. Se kështu duhet mos mja për ishtë qëtë zinë, përshë? Hajde urdhën shpejtë. Urdhën? A kërëja, pa urdhën? Urdhën përshëndatë, pra, pra. Na jemi së gjithë shumë urdhën. Hajde, një, dhë, të. Tëmë dhe mirë, Neki. Bravo, Neki. Po për qenë. Cila ishte e 4 të? 4, 5, 6. Jeni dënuar me një vaprim dhe të pishinë. E hongle. Dofo, një kanë një. Hajde, na jo mbafim, mbafim. Ja mu së mbafim. A ma dofën së mëjme? Jo, ja mbafim. Jo, me qëra pasë nuk rëshet. Jo, mbafim se... Jo, po i mbafim se përse mësë pëmlogë. Jo, me qëra pasë nuk rëshet. Hajde, të nëmi ansi. Hadronje ka provu. Për 25 sekund, anë e këtë provu. O shumë mirë, a që ora, dhe më vrapuven të e. Jo, më rrapuven të e. Asë të bjën ty, Gane, për asë të bjën vrapuven. Edhe pësë më dhe zvrapuven shumë. Mos të gjatë, Gane, se ka mundësi që të bjën edhe ty. 25 për rreth, ha? Po, veç pishinë së para. Po, vetëm të pishinë. Sa herë kam i rrë? Nje, nje, nje. Vetëm nje, vetëm nje. Nje, po, pa që A? A e në mirë? Po, a e goti. Hajde. 2, 1, hajde. Isu. Shpejt, shpejt. Porzosh. Bravo, Neki. Neki, hajde të shojnë për sa sekunda, mos po arrinë në rekord për ajeri. Shoj trup. Dërisa të fjet, Neki, Gane, apo vrapon gërmija, apo vetëm po jetë? Jo, të regoj sa kilometra i bon, Gane. Me jetë, ma shumë. Po, kohës, të kam fillu ka pak edhe me vrapon. A, po. Okej, që sa ishte Neki, së? Neki. Neki, ke thyre kard, Nek. Jo, jo, bashkë kemi. Jo, ka thyre kard. Ska du, ska du, 23 ku pasëve. 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25. 25, 25
Çapo shkruan? Nuk duan drejt un brandi një herë. Edhe një herë. Na jemi dy. Ta dy herë kanë gjuajt. Dy jemi po. Se më drejt un drejt. Ma drejt se kaç. Po. Jo, se kemi sa. A po të shkoj lojë. A po të shkoj unë? Ja, të shkoj sa jo. Ti bin në pum Pakistan. Hajde. Neki. Hajde. Si prim, lipeni dysh edhe i bën një lloj pumpa. Nish, nish. Sa ki kondicion? Mos të çello. Nish, nish, nish. Hajde, nish, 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 nish. Ti gjithë nesh e ka, dhe muzikë e nesh. Ne ki po dhe tunë, dhe që uje. Se nesh. Bravo. Qire, najdu, na i gëzojmë dhe butet shumë. Hajde, gëzojnë, në të përbohë. Në shumë të bubull i gëzojnë. Gëzojnë e shikusit. A mundë të shumë bodhe të popa? Po. Që ka që ljodhura? Ka kondicion, ka kondicion. Hajde, këtu, Neki, Neki. Kom kondicion, po. Neki. Po, ara. Sua? Dhe të qojnë. Kum? Krejt njerë që shi bunë Neki. Hajde. Në po t'i pojnë pak një duar trokitje, Neki. Hajde, Neki. Hajde, Neki. Hajde. Një, dë, tre, katër, pes, opa, gjosh, shtot, halo, halo, gjosh, të, no, vjet, no, bravo, vjet, bravo, bravo, Neki, bravo, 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 Neki, jo mi, bravo, edhe nuk je nevoj në shku fitness, hisa, jo, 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 dy herë kam e lukta, dy herë, po, shumë njerë kam po, edhe njerë kemi një, edhe njerë kemi një, a tash që gjithë je nërë, tash kam e tronë në qitë nërë, gane, farin dhe shumë për këto fjallë, kam njëra, i vjerësoj shumë dhe butetja me me, s'ka ma sport, nuk ka ma sport, s'ke është e mira, shpejt, 3. 1, 2, 3. A, që kjo që? Me kënga VIP-at nuk pranon të paracitesh publikisht. Vesh nga duhet të emri. Ha? Ta ka brejnë në burë. Jo, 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 ata s'pi përshi, ata s'jon VIP-at për ne. Ata janë vesh, ja shtetur. Gane, shqit të ndërgu ato edhe lipeni nuk. Publikisht. Zdiv, ka të lipër. S'kom be probleme me kërkon dhe drisot po... Një emër, një emër, një emër. Një emër. Ta shkusho VIP në Kosovë, shtë rotë pyta. Move se i vjen shumë rënë në kërkon se kërkon se komfort kërkes. Hajde, thumë anë veshë dhe të gaunë të zdanë, po se përdo që së buble. Thumë anë veshë dhe të gaunë. Veqë të me gaunë një omo. Kur mo? Jo, jo, dalë me gaunë, jo se gaunë dhe shumë. Gaunë janë shumë i vjeshtë. Tregon më veshë. Jo, së po dive. Ali, bani dhe të pompa, hajtë bani dhe të pompa. Më mirë t'i bëjt dhe t'pumë, më sa shajt i konë se po më dhe më zemra me shajt i konë brefu. A i din, a i veç. I din, ma me menja. A i jo. Më përdo me kërkom, po. Kanë zëti me ty, zë. Ma mirë a i. Që që shtëtë, me ty, nuk. Këktarë, sportist. Zdal me ty. Zdal me ty. Ti, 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 Me ujve? Me pipës. Me ujve, me ujve, ose lëmë, por me pipës. Oke, i pim, dërko, i pim dërko, dërisa të nësillin. Oke, dërisa të nësillin. Vesh në nësillin, po. Oke. Hajde, ju një. Shka dujve, dash që umsh. Dash kumsht. Edhe kumsht, bon. Hajde. 4. 1, 2, 3, 4. Zëvendësoj e kamermonin, në je planin më të mirë të kundërshtarit. Hajde, me cili kamermon duha me zavendësu? Që, mesu, e nisi. Tashë, na fitur në lojë. Po, në moderne, po jo, po na duhet vetëm edhe një nesh. Vesh një, na na shtoj na kena pa shpejt. Me shtoj largoj? Besoj që kemi pas lart. Neki. Neki, para kamerave shumë shpesh kemi pa, mbrapa kamerave për herë të parë po të shohim. Hajde një plan të mirë. Po, mirë gana. Ka një, ka thakë. Çi ke pitu vota tash, hap pas hapi. Ka një, ka një tre mandate. Tre mandate det, çan po shumë shumë po. Tak, të pa. Shumë shumë dur lirë, edhe shumë. Shumë. Bravo, Neki. Nuk jam e undë, s'jam undë. Si, po shihit, rëndaj po thëmë. Që mund është me pa këto me vërtetu edhe të agencioni antikorupcion. Që shtu është, ka i pitë. Ose një ufë në gonja për sotë ka dojnë. Ka i pitë, që shtu Me pa kohë. A gjuj? A, këpuca. Neki. Puca. Hajde. A ve dini pse? Pse, Neki? Po, e tha ma herë. A e tha? Gone, vish bota me i demonstru popullit Shiftni, me këto unë mujë me qenë në rezik. Tregon? Ose orkestra. Kjo është para gjykim dhe tregon cila marveshje është votua dit. Patrik Pucës. O, gane, kom vjetu vesh titullin. Duje, duje. Gjuje, gane. Hajde. Hajde, Gjoshe. Ja, bëllo 4. Gane, e kom një pytje interesante, gane. Gane, apo mnin? Hajde, vendit ta. Nga regjia kanë kërkes që faktur të rrymës pëthojnë, jo, faktikisht, që faktura rrymës, qëka tema fakturës rrymës? A, publiku në përjetët sociale faktura rrymës? Dishka. Jo, këto, bile unë e kuftu publikisht krejt edhe juve, me botë modhe këtë punë, sepse fakturimi rrymës në botën demokratike dhe moderne, civilizume që na posinojme pas,
kur vjen faktura do të thonë zarf e mbyllne, ta lënë derë ose diku. Apo shaktë privatësisë. Ndërsa ata vetë vinin nxjesin çatë derë. Trap vjen pastrusja ose dikush i merr me ose mirëmbajtësi merr me. Edhe një koshia e kuptoi. Vjen koshia të kthyr sa i ki borx. A kupton? Del gazet që pe pagun s'pe pagun. Do të thonë është shkelje e të dhëna personale. Edhe ajo me ligj mbrohet. Edhe fakturat e energjisë elektrike janë jashtëzakonisht komplikume të na lexuar. Po tam shumë sinqerisht me ka në vende tjera se na mund të vë se cili prej neve pa di private. Edhe nëse na vazhdojmë veç një 20 vjet në Kosovë, mi bo pa di private kikut për këtë mënyrë shpërndarjes faktura, edhe në ndonjë ka me përsërit më. Deputetën e keni edhe në ndonjë na duan. Po kjo çfarë ka të bëjë tani? Gjone për kuca i gore buna. Se bota për nime. Po, mirë se po. Jo, na Marsi mode për frizat me kërak me bota. Hajde një marsi. U hile zbajën. Jo, një marsi. Jo, jo. Mund është fjok. Po më befason. Ta kërë të drejta. Po, flok një me. Gëmë në gjatësin e kërë. Gjatësin e kërë. Gjatësin e kërë. Që të pregulloj? Qëre, flok t'i kam mira, nuk i kam extension. A mu i me i provu? A mu i me i testu? E të ashtë regoj, e këm pas një rast qështu. Me i testu me ngreja? Zgusë e mja përmene, unë në publike së më bagat. E të po përmene ti me. Njërë për kolegëve tonë, nuk ishtë ditë kur qka jam extension, burka që. Kolegë të putet. E të tash, e kishë kuptu, edhe kur po vjetë me intë, dhe tha, a i ki që të u flëktu, e tha që jam të u të kërë. A i ka me të ndorë, në i flëka që është puna. Ja shkullja flëka. Jo, jo, po, ja ka po dikuj flëkë në qëndë. A po? A i mirë s'ka po në e se në tjetër. E mirë, a? A po e bonë marshimin gore. Hajde, hajde. Ka me jesë tjerë. Ja, i boni, i boni. A i boni, a që e? A ju marshim, a? Po, po, shampona, shampona që e reklamu mirë. Ok. Shampona jo, po... Neve na fitum ljojmë. Jo, në nishim. Hajde në nishim. Hajde në nishim. Na duhet në nishim. Na gjoshim, me gjoshim e fitojmë. A me të nishat në nishim. Ka një numër jemi të nërgu. Hajde. Jo, jo, shumë jetu. Ta mund të jesh nëna, dëgjonte? Jo, jo, hajde, po ta marr fotot. Po tjetër. 5. Në të njëjtën situatë. 2, 3, 4, 5. Hajde në plan tjetër me Neki. Tash goni. Një. Edhe jemi bora. Tash kemi nishi fiton, a? Po. Te cilë ve shku? Ço aty ku ishte Neki? Provojmë derisa goni. Po, dërgoj Neki, hajde provoj atë. Mos më ftej lojën, a? Po. Ska det. Sto kan. Ama Joshin as përse. A guxojmë gjuj. Hajde unë po gjuj derisa të ngjen nishin. Okej. Jo, nuk po, jo, prej. Tysh, njështë dysh, prej. Prej të shojë. Gane? A jam në stash, a? Krejt vëmendja të dy lojtarët tonë, Gonjan ka merë. Jo, Gone kundështorin. Gone, me kiju duhet. Gone, a vabë kundështore ki, ha? Nuk më nga konsideran asë kundështore. Gone, qa është kjo? Asë po i bon hesap, hyq? Qaj, kundështorim? Mi po ju po të regoj që qa me bo, ha? Jo, me kiu. A, se pas në këtoni me, ha? Në nga të se po duar që qëto kam këndërstor, se kjo po ljumë ketë kur. Miro, bravo. Ja, tash e mirë. Po, po. Ajde, po provojmë kujtë për i qëllë në ishtë i tarë. Hajde, kone, ka një numër për e këtë pojmë. Duhet më marrë në studio. Apo vazhdojmë? Gjuj në kjo. Oke. Hajde, në kjo. Hajde. Ej, Një! Hajde qëre! Ani, a fituta? E fitun. Që e gane? E ishtë të gane? Kushta që kom e fitun? Falimderit, ishe me fat atje si dole. A tha piken ma të fort, a ishte? Pika ma e fort, jodhja është muzika. Dhe kjo është arsia, pëse unë së më isha ti me t'i të knu, se dhe s'knojshë. Që më kërkojmë prej humësve? Hajde, një svit si e... Shka du t'na me ljupë prej humësve? A e kryte na? A i ro në Ke rrugës tuar. Qka ki qepë përshamu të deputetja? E të sështë transparente që kjo, se në ashtave që i gjerim shumë qështë. Ok, po, e mirë, nëse nuk është transparente, po e ljujmë. Se prapë këna me fitur. A ishe prezent ti? Jo, unë e poshë vishë nishë me të drejtë. Qëre, që e, tash të përgoj në edhe kur përgojnë në parlament ka njëherë, thujnë hajtë edhe njëherë. Gone. Që e dhe njëherë, që përhatë të gjurë dhe Gjohasht? E vetë qenë, apo ku për nëshe ki fjallën, a? Oh, tre. Nuk po të me dara. Ske interesant ashtu mi kry, që e nesh që shtu. Kater, jo, ajte. Që e dhe? Nesh, a fitum?
Po, ne pa të brani, ka shame të linsko. Hajde një svit. Jena fitus edhe kemi drejt në kërbun një svit. Nga loja, nga loja. Si pas ju fillim, në klasifikim u si ju qëmë lojen. Po, së përdi jam jasë një të shtira të Hajde te mesajët, ndonim të mesajët. Në politikën problem. Se pranoj i umbjen, edhe mande i lypi apet me gjyë. Gonja ishte ma korrekte se që e frita. Telefon, Viber, WhatsApp ose dikon. Hajde, ku dush e ki një mesajt, fundit. Mesazhi i fundit është Facebook, Instagram, kush jo, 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 çe. Jo, jo, vetë pak, vetë pak. Shos na ka. Ose zëm më të mirë. Çe. Hajde. Mesazhi i fundit është çe kjo. Pa lidhje s'ka të shkruaj. Ku kam qenë? Tregoj, tregoj. Kjo është po. Çe. Ku kemi qenë ne ke? Kjo është reklam, kjo është reklam. Është reklam për sezon. Ja ma çu ma ka dërguar postin për prapë. Prapë në Ferizaj. Ne u do të në Ferizaj. Ku më rësit ne? Ferizaj. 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 Ju presim Ferizaj. I du shumë për. Neki ke që i e këtu. Jo, jam në një lokal. Ku? Tirët bla bla. Qa ashtu. Ju pres për izojnë, dhe gjithë me shumë qepë. Se këmë shumë pulle. Qa është një diçka për pulle agone? Se po më fërë. Se po kërkojnë. Që shprejeta që shbënë, s'po e kuptoj. Regjia po thot të regona që shprejet pulle. A që shprejet pulle. Regjia e dinë shumë mirë se po më pyth. Hajde të regona. Ka qenë njerë që shtu një show emision, po ka qenë emision i gatimit, edhe dy kolegë t'ju im tirin emision. Po tash motra e asoj moderatorës, unë e një mamot i kam raporte, edhe i thash asoj apë ngucëm moderatorës, pja përbën tash anë, ta po. Ne banu më lidhjem bashkë me motrën e saj, në kështëm prapa vijen, tira e në telefon, ta qështë të qështu me ardhe, me gatu e unë, thash po në regullë, thash unë du me bo një knus. Ta... Po me bo akusin e vitë. Veç knusin i gjolla? Po, thash veç knusin du të me prej thash në studio. Ta që ajo, hin edhe ledzon ligjin për mbrojtjen e kavshme. Ako drejt. Me u duke e masoke. Ata po më pysin, regjia se kam parë, e bo në ato e terrorizova. Unë edhe hitë së të hjekësha, dej u lodha jo më bënd. E dikur ta një kalzum që ta këna bo me motrën. Në rast tjetër kur me motrën njona e ka majtë tjetër ka dosh në prej, nuk o, ha? Jo, jo. A s'ka ndu, ha? Ja del vetë, Gonja. Kjo është histori, kjo është histori në beti. Ka qenë hera parë dhe fundë. Hera parë? E fundit, që jo merë me... Që ka prej, që më bëdojnë në kur s'ka me prej. Ka qenë, jo, kur hitë, ma para kur se o. Gjuna, e fështirë me prej vetë edhe me ombre. Po se ka qenë shumë, jo se e fështirë. Po, ka qenë interesant se aj që ta shë di tekniken, ajo është teknik që e bënë se cili, po atërë se këmë di, se isha shumë e rej. Aj që e prejnë, që e manë së patën du me mojtë kokën e gjelit, ose të pulis. Dhe aj që i ndimon ose asistoni, manë kam të gjelit. Ta shumë në kësha botë kundërëtën. A ti që më asistoj ke motra, e dhe është bajza motrës, e dhe është kokën e gjelit. Ta shumë në ta, ma ndojshë a me preja e lëshoj ke. Kur qysh me... Bane pas ka pas zemën me preja, unë e s'kisha pas zemën. Jo, smujta mo, e la. Smujta, e la, e mirë. Të bona në rrës, ta shumë s'kini me hongër. Me që jemi të kjo atmosferë dhe jemi këtu ofër bendit e ofër mikrofonit, apo ne këndon se përmend një fanza kongën e parë. Ajde, kongën e parë. Me cilin kemi njoftë si kanta autora, po e kemi pas realizuar kanta autora. Ka qenë konga ime, ka qenë teksti i Albatros Regjaj. A, teksti i Albatrosit. Unë kam qenë kompozitore. Kompozitore. Tërdes? Edhe kam tërdes. Apo të prez? Një prej kongëve të mijat preferume të nekim. Apo të regon që kina pi qaj, por? Të mesajji. Të mesajji, e jetë gonës pjot mesajji. Normalisht prej kolegve i përshëndesim e familjarët, kolegë që e ponë, edhe janë një mesaj prej motrës, a? Motrës a vlatë? Motra po më tregon. Motra po i tregon për fëmijën e vetë një vjeç e pak. Vajza, tregoj vetë. Përmbesën, motra përmbesën e vetë, Roza. Roza... Roza përshëndetje. Një vjetë e gjysë. Një vjetë e gjysë Roza. Edhe të qyrë televizorin, ekranin, ma nga ka po neve këtu, ata tash me siguri janë të pijë qajën. Edhe ata i t'i bo presion, në nëse të qyqit jetë të Nga ka orë mësa kërë. Po presion edhe ja grunit edhe njerit dhe flantës kam i qaj. Po, e qështu. Roza dhe për neve me dojnë. Një ditë Roza për qaj, nga për qaj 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 shumë. Ata triga, tash se pse ke përmen. Rovë shi cilë dhe po ashtë tjetën e ljumë. Të kejt juve që i në do shiku. A pulim edhe e shiojnë kongën e falje kjerit. He, ta pion e tiko kjerit. Thank you.
nxjerr lor E atë mua sot më dalin plor Një dhimbje të madhe e kam në zemë Nuk po më lërat edhe gjumin Po më nxjerr Do shta një tjetër jetë Do jemi prapash Deri atër tregom si unë të jetoj Si da duroj o vetë non Kur di se tu më vet të lutem Ti më tregoj Një shen ma jeti Atë vdes apo të pres Të lutem veç një fjal Veç atë e dua nga ti O ti më trego Një shenjë ti më dërgo Vetëm një fjal unë dua atë vdes Apo të pres Hape zemrën e më falti mua Se beson nuk me ndova asgjë keq Të lutem ti mos më dëno Nuk e dita se do të lëndoja shumë Do shta një tjetër jetë do jemi pra bash Deri atër tregom si unë të jetoj Si ta duroj o vetë non Kur e di se tumba vetë Të lutëm, të lutëm, të lutëm Ti më trego Një shen ma je ti A të vdes, a po të brez Të lutëm, veç një pjall Veç atë e dua nga ti O ti më trego Një shen ti më dërgo Vetëm një fjall nuk dua atë vdes Apo të pres E do një në nërdi Ajo për drenicën e Aja për atë mja shore. Edhe ti ki 5, 10. Bravo, bravo Neki, ma mirë prit. Lusim përderit, me kjepje në atërë kemi edhe pjot kjoj të vera. Hes më sull, ma si, ma jemi këtu. Kesh për shfridzu rastin me tapi i lëngu, se sa kini shqish kemi menu për njëve. Janë tu bogati, bane. I kemi edhe lojnat që janë shumë atraktive. Lojnë e dy të nga shufa, lëmë dirë shumë. A kini mona i pikjus ata ju? Po qatë lojnë e pesh shifitus. Cina kamera shumë? Tu numru vota. Unë thash që komunikoj shumë me ndjekësit e minë rritët sociale, e stash punë të dikush bama me dorë, kështë që... Aja, pojnë edhe na? Krejt ta me dorë. Jo një, 4. Dhe ju vetëm ati ndjekësi, po kështë që kuzë që po në ndjekën. Ata po dojnë me dita e në live. E kemi këtë lojnë me vizatime, na qështë jemi vizatime gane? Kjo inxinjeri duhet me qenë mirë, po. Unë jam i elektros. I elektros, po, ke posë, ke posë vizatime, kështë të teknikë. Në dhe të lezova në thonjet mirë Facebook, tha, këtë në herë, tha, sa herë vizatoj shumë. Gjithë tha, kur në dhonshin me vizatu diçka, vizatim plirë, tha, vizatoj shumë shpinë. Edhe, tha, o ko shumë interesant, tha, edhe dimen edhe verë, o gjoku gjithë ka ti mu. Prej letrave, gabim. Nëse i kujtoj vizativet e pëmiris, e vërdet. A nisi nga të partë?
Hajde për njësë një. Do mi me vizatu diska për këtyjnë sfidave. Unë i kam sfidat për ta si pa pasëm. Jo atyjni. A na kina me hapë ma sfida? Këto, nëse kemi ku, e realizojme edhe këtë pikadon. Po, hajde, zilën. Flonzen po eftojnë me anë drenicë. Flonz, kemi shku në drenicë. Jo, rënjë. Premtoj publikisht. Publikisht me shumë nëtësi, s'kam nevoj me premtu se me shumë dëshirëvi. Ashtë, bra. Qo kjo? Nuk e kuptoj. Qo s'pe kuptoj, kush e ka shkru. Pre, edhe të regoni, mos shikoni, mos shikoni. A na mos më shkua? A na mos më shkua. Ule s'pe kuptoj, që me qëllu na... Këta kanë me vizatu, e na kena me qëllu që ka me vizatu. Spjegoni pak edhe mu këto. Njohë e dita, qëto e dita, po që kjo se kuptohet? Titulli Kongës, po. Titulli Kongës? A e këtu titullin e Kongës? A kila pëskush? Titulli Kongës, po. A titulli Kongës kjo? Po? Ti qatë pjesën e porën këto dytë. Hajde, qëto... Qështu në kona, jo? Po? Qështu e ka posë në gjithë, qështu? Bravo, qështu. A është barim Kongë e njoftëm? Qërshia? Hanim ne qërshi. Hajde, e donë... Kuptohet, veç e donë vizatë u vanirë. Qërshin unë e thash. Bravo, e ditë. E ditë, e ditë, u kry. Hanim ne qërshi, qoni dhe dashur. A, kjo, po, po, si jo. Sa më doje ti, e unë të mbaja në gjithë. A, nisi. Bravo. A, nisi. E kom vizatë u mirë. Flonza. Shumë mirë, fa imbiri shumë gore. Nga shkëra në shenë që ka të të shërshëm. E, askeni kësë që hi këta? Po fitume, e qëllume. A, pritë gëni pashna e qëllume. E që dosh me blinë një që fshijën, se s'pu jekë. Okej. Okej, ku shë vizaton? Afro, po. S'pëti. Aha, jo, s'pëshujnë. Mira? A, po, qëshyre. Jo, jo, tash, tash, na e qëllume. Jo, e qëllume. Mere vizatoja. A, dhe butjetë pëse përbëna. Jo, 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 ljojnë që ma shpjegoj. Ku ki nevojnë për shumë se me bu pasërt. Ndimoj, ndikmoj, ndikimi. Edhe në atitur e shumë vëzëmëre? Ska dertë. Sa s'ka shtipë shumë banja. A bon ljopsin? Që që që. Okej. Ty, apo dojnë ma shumë në i të. Shike, apo kuptar. A e ndëgjohet me muziken, a e jetu e... Po vizatom rana 4 orit ato. Na, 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 na. Dhe që e muziken? Ndjallë. E që kjo është. E bëj kryrë qdo? E që pjesën e bërës të të borës. Titull, kush e këndonë? Marshku të jamë? Titull klarinet, me klarinet. Klarinet, o ti djallë me klarinet? Ha? Apo? Jo, jo. Ndimo i gonja që loj, o ti djallë me klarinet. Pash klarinet, ja jo në e pash, vesh klarinet, klarinet. Klarinet, klarinet. Erdhe vizatove mirë. Aftoni mi jam kënu, bile. Hajde, po. Hajde, kane. Merë një pikë, ja, ja, ti përtoj një pikë. Shkoni, shkoni të ashtu atë. Deri natin, drinë vaso shtatin, e vesh për pjetin tim. E vështë ka me gjarine, e tëndë ma këtë zemër të shte. Ake të ti mos pusho. Drëdo, drëdo, po të të akronë. Sonde ajo tjetri në poeto. Qa ka me vizatu? Let. Ka me të këqyri. Njërë shumë. E? Pa të të qëllu na? A pret kemi me vizatu jo? Ti karo të shka gonës. A zatë në të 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 unë. Unë e kam pak ma le. Ty të shkëm përdore kjo. Pre të vishë bire këtu? A mama. Qa e të po? Kuca? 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 A është konga shka? E që lutë, që ato që është, e që lutë, mirë është, mirë është, mirë është. Ku mësme që lutë? Kuca? Pa lidhje, kush e ka shkru qëto? Kush e ka propozit? Qa botë me këto? Gjuët. Kush gjuët? Kush gjuët? Nuk gjuët. Kush e dëmton shtetin, kjo me njëra, pash mirë? Të regoja gjestin, e shumë e shumë e bolë. Kjo është... Unë e këmë e lidhë sëse. Ajë që lukë. E që lukë, hajde. Hajde. Do, vesh kemi të regojnë. Do, thët në rostë të caktume. Në kemi mëzatua. Po, vesh në këshurim shakena, ne kemë. E vësë përshike. Okej. Pash mirë? A pet, a? A? Okej. Mëzatën e mirë, sikur në. Okej. Hajde, vesh na, gone, hajde këtu. Shumë bukur e vizatu me klarinetin. Po dhe? Jo, jo, bukur, bukur, bukur. Me njerë e që lukë. Ski nevoj që kasi. Prit. Ja, njerë kur janë njëse dhe isha më hajle fatë. Se si buqë elefantit.
Hajde. Çashtë, anije. Na, na, na. Për disa të vizatë më ndihë. Na, kjo më si me dhe përgjigje. Po, kafe. Kafe. E për qatë ka të bëjë? Ha, së është shto? Ti mos të përgjigje. Gone, hajde këtu. Gone, hajde këtu. Kafe. Mos të përgjigje, Jackran. Okej, hajde. Filxhan kafeje. Po, kafe. Po, për qatë ka të bëjë? Lokal. Muzika me lokala, kafeteria, restorant. Me televizion. Që është serial, emision? Serial. Kafeneja jonë dhe? Që dhe? Edhe serial. Që dhe tha? Kafeneja jonë. Kafeneja jonë. A është kafeneja jonë? Kafeneja jonë. E letë shumë, bre. Shumë e letë. Ja se parë Allah bashkë e letë. Jo, na po jemi të meqëm e po i qëllojmë, se sa shumë e letë. Ju pëqëllani. Që ja se parë bashkë e letë. Hajde, Gone, prit të ashtë tajme. E salo jënë mërë, sa i kena? E dhe shkom shqipa në këta gjyri. Sekret për shtetin. Qysh kemi fitu na? Qër, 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 qër. Ata është pak ma herët, ata është pak ma herët. Gone, ku, ku, hajde. Shumë, ta dhe mi u di? A të i timua, së është të i timua gjakur. Merë, bërë pa timu. Nëse nuk e di një qesim timin. Hajde. Lanz, mos... është kanga shka kjo, veç të dim. Edhe kjo është të vësirë. Qysh? Edhe pja bojnë i pikë krytje shtu. A o serial është shpia jona? Shpia është? Jo. Po jo, së shpia jona. Serial, të me serial. Serial. Po. Qa ka shpia, qka? Bravo! Bravo, bravo! Ej, bravo. Qka ka? Ai që mund gjitha duke 3 me 3, jo? 3 me 3. Ta shka me bota, shina. Ta shë, i kemi, qa kemi edhe lojnë me... A i kemi lojnë me... Por edhe një atë pas kem na? Edhe një e pas kem na? E kanë edhe një ka? Edhe një? Jo. A, po, e pas ka në njëmë, kam e më qëtë. Hajde, nisë janë ju, pra. Ka vjetë votën e ka vjetë, a përse? Mirë, ka që në janë mësu. Që së vrave do, u të këse. Dhe o pas tru mirë, po. E pa një ki shka? Ta këtë të mo. E, për në skena mo. Me gjej, me gjej. Po ka dalë, po mirë dhe mirë, se këtë ju veç dy kini pos, na i kina pos tri. Tri, tri, tri me tri, tri me tri jemi. Tri me tri, sa është është e juna, jo s'kam. Hajde, s'kam e që kini pos, jo. Ka dalë, ka i ka pos veç dy, niti dhuti ka pos, ka fenea jona dhe klarineti. Që dhe kjo? Po dhe veç dy na i kini prezentu, që ta është të trejta, regullirna. A po? S'kam shrej fa groni, hajde. Hajde. Hajde, edhe tregoni kamerës, nuk i kini tregu atje që po vizatojnë. A, po s'dini që anëja, që shumë ja, që shumë ja, ma e sa. Që po e shumë edhe për i këto? Peqtu, da? Po, dhe një. Po, po, se këta vështë dy, kanë pas. A, okej. E kena hukë. Qa është kjo? Korë, së përti qa u kjo. Vishë nga të regojnë pak, e? A, na i një orientim? A, jo, e termometër është kë. Venë qërë, jo, dhe me euro. Në orientim? E për Prej sot ta keni parasysh në zarf, faktura të rezikoni. E, dhe kemi me u padi për personale. Padi personale. Padi, padi ju prej sot. Për mbrojtje në dukon për personale. Dërko, dërisot... Si që të pjesëtojnë që ato. Flonz, po? Dërisot në vje telefoni, për rrimë dhe t'jojen me pikat. Ka fillu, okay. Boj, të t'lutë, në veç pak. Ka fillu telefonin, fakturimin e mbeturinave. E është shumë mirë të e bo me zarf. E kur mundet komuna ka budget për me zarfup. Dërri sa flanzat nga i bon lojnë gati, këtë lojnë atraktive, po e kjo është shumë shpejtë, po du me lojnë. Kjo është me mika? Jo, kjo është vesh me gjujta? Me gjujta edhe më ledhën pikë, po synoj pikë më të moja. Kënë që të prejtë ma dhe që ta që i do shpejtë këtu. Yes, yes. Aty në regullë. E, se sove që pas këtë qitë kështu hajtë. Jo, jo, këtë këtë qitë me fitu ma shumë pikë. Ko kamera? A i ke shumë larga? Jo, jo, mirësh, mirësh. A po gjithë ka kjo, po ti që është të drejtë? Po gjithë, që menove? Më në gjatë që ti se sheku ko me gjithë? Jo, jo, po. Që? Sa është që kja? Që ajo është vitë. Shumë mirë, ma jep një markeri logaritë. Që është dhejtë? Hajde, të është logaritë. Jo, e në fund. Jo është ma shumë... Ajo është tana e rrugë, 800, 600, 400, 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 Bravo, bravo, bravo. Bravo, Gane. Bravo. Dënë dhe një, ha? Gane. Aja nisëm e njerë për i fillimit, si jam orë dhurën tash. A pinu mbra nga? Pritë ashtë për logarisi, po. 70, edhe 60, 130, edhe 80, 210, edhe 40, 250, 260 pikë i kimina. 260, apo i shkrumi që aty? Niki, niqin. Ti e ma politikanë, se unë po delë, se ta në lujtë përna shte neve me lujtë parë. Po jo, përse... Jo, përna që nga kalonë. Ja, nga kina vendos juve, po moja kina me fitu, ja kina me shurjojë. Qa ty ku ishte gonja, pa bojive. Hajde,
Huq. Bravo, 10. Mirje, për fillim mirje. Perfekt. Kjo? Kjo, kjo shka. Nuk numrohet. Hajde. Bravo. Bravo. Qa që të përshamë? Ops. Opa. Op, 100. Shkoj. Oh, 20. A kemi market? Atëherë, 30, 100, 100 qalo ga rritit kjo? 200, 100. A 100 shkonat? 200, 220, 230, po. 230. Na kena fitu, 200. Ju e kena dhe një ronda. Këtë loj e fitu. Që loj fitu, 230 i grabo. Ta thë njerë këna më gjuta? Po. Me ka so apet që është të krejtë, o? Njajta, hajte, unë në një. Hajde. A mi krejt që të di vlosë? Te di sa kam me qumë se po ma... Gonja, se ka... Po, nuk e ku mbo gabim. Gonja i thoi familjarë, familjarë, mishë të dhe njështë të gushë. Në muskua naj shmërimi klasën e parë, kur e mësoj mishë të lembra. Për qëta po pritaj me shkun qëtu emisione, se po përserite në intervista. A, ti më se thuj, më se thuj. E me tjetër. A, këtë të thuj, shumë herë e këmë thuj. O argju, o argju. Dhe me thuj që s'ke dit me shkru. Jo, së është të vërtej. Okej. Ke dekoncentru. Flans. A po dhe nëjtë me tjetër që mund të dekoncentru. Shumë mirë. Moje, që e gona një eki. Edhe një, edhe një eki. Që e një qenë. Bravo. Atër, transparent. 20, 14, 16, edhe 17, 130, edhe 14, 170, 180, 190. Shafmi, smutekit që ka me më një Ganimete, dhe më ka rëmë punë. Në rrugë. Hajde. Djetë, edhe një herë djetë që kënej. Jo, orientoj e gone. Mos të të gjaj. Bravo! Një qenë. Miro. Mos shka ma shumë zë dhejtë së më kuptim. A kjellë një? A, dhashtë. 4, 3 dhejtë që, a? Atëherë. 10, 3 dhejtë, 4 dhejtë, edhe 4 dhejtë, 8 dhejtë, edhe 5 dhejtë, 103 dhejtë, 104 dhejtë, 105 dhejtë. Urime. Urime? Veç e ke pranu që ta unë fillim, ta ke me fitu. Jo, ne, disha unë, krejtjo e t'kina su. Je vizionar. Po, përse po du me t'lim t'u. Je vizionar, dhe politikate. Ne mojme i bjeti që akra. Jo, jo, po shijet, vëveq për hirë të transparentës. Ajmo, rrëni shumë pjallë se kum fitu. Bravo, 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 bravo. Këtë me vetë vendu si në kompan. Une këtë e kom di që e fiton sigur. Po, se shetaria. Kjo është për një bojës punës. Ma sigur të uje... Kjo ki të ndu një herë... Shetaria, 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 shetaria. Gënën e kena deputetën është ta prej matë mirave. Pak pa usë prej lojave, kemi edhe një loj tjetër, po eftojnë prap Donikën. Donika. Një loj që besoj se e përcakton fitusin. Jo, s'ki që me përcaktu, edhe nëse e fitoni një. Shë, e përcaktu se përna. Ka qef kjo. Ma, i voni. Ki qef me fitu i ditë. Fart jam, kur është tavë i ditë, kur shë fitusin. Edhe unë, po palë, Donik, se po mikrofon së mund është. Janë gjithë tas qysh në me të një. Që përshamu, që, jo këtu ishin mirë, se qëre. Këtu i pinë bashkë. Thank you.
Faleminderit Donika. Bravo Donik. Edhe koha shkoi shumë shpejt. Shumë shumë shpejt. E kemi vetëm edhe një loj. Po fillon Agroni, a? Po I patëm në dy. Po kemi folë shumë sonte edhe. Edhe po kemi zgjuar. Na në kuvendin na mësume ka transparent. Po jeni mësuar, ju jeni mësuar me repliku shumë andaj. Është një pyetje logjike Neki edhe për Flonzën. Veç vëmendje. Edhe mandej të njëjtën e juaj bëni për neve. Për hajër. Nëse në gar e kaloni personin e fundit, një gar, maraton, çdo qoftë. Atëherë ju jeni në vendin e Nëse në gar e kaloni personin e fundit. Në cilin vend jeni? Hajde presioni kohës. Atë kallëzoj unë. Flonz. Shumë lehtë vesh. Hajde kani. Para fundit. A është I para fundit? Është bash lehtë, jo nuk është. Logjike është. Ti përdoj logjikën ty ç'është shkon. Në fakt edhe unë ashtu mendova, po jo, i fundit është I fundit. I fundit është e ka kaluar fundit. I bjen që ka mbeti fundit. I fundit. I fundit, s'ki kon e kalon. Kështu që s'ka fitues. Hajde Flonz. Që kjo I para të çon ne kjo vetëm ka dhënë se s'keni nevojë me vetë. Se ju gabut. Po pasi është çelur. Ju gabut, jo po neve sa lat me fol. Ai po për ju. Na nuk kena shef mito. Na e lojmë jemi për parësi gjinis. Jo. Po jo step, sikur më hapat qit automat. Ja, mirë nxorrës, mirë nxorrës. Ja, na japim për parësi me fol ju po. Jeni në një market edhe e keni bler çokoladë edhe një lang. I keni dhën shitës 10 euro, edhe ajo ju ka kthyer vetëm 10 cent. Që e mbet 99. Edhe nuk keni faturë. Gjeni çmimin e tyre, Pra e dim se lëngu kushton sa gjysma e çmimit të çokoladës. Tash llogaritne, ju kanë tepru vetëm 10 cent. Jo nuk ka paditje, çelloj tani. Lëvoni pak. 99. Po, hajde. Po mduket, nëse jemi sigur. Hajde. 3.3 I bjen. Se ndohat në 3 vena, 6.6 kushton. Jo, s'keni mund të ndohat në 3 vena, në 2 vena. Po 2 vena njëri është sa gjysma asaj. Njëna është 3.3 e tani ajo tjetra 6.6. A është gane? Po, qështë. Po, jo, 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 po, s'ki që me lëtë. Si për dimon që ka? Ose, jo, po, që e diskutove keq. Atëherë, nëse nuk është që kjo, të I ke pesan tu keq. Jo, që kjo, që kjo është. Po, të lutë, na. Shumë shkajt e që lutë. Gane, a ka mund si e emision në arshëm? Se po pëtë në agërurë. Për që se, a pëdem? A përnini ke, për që se. Në fillu që kina mi arshu. Ja, veç e ja, jo s'kini to jo. E po mdoke që s'kina nevoj me lip rezultatin për një gjithë. Ja, la, unë kam qef gjithë transparent për publik. Ja, unë kam qef regjia për rezultatin. Tërë, regjia apë nga tregon se që shemi me... Edhe jo, po du me të regu, se sonte ja falë a Flonzës nuk pa të sfidin për to, a kina ide për nëjë sfidin, diçka që me vu me shtirësi Flonzët, edhe në kiu, na? Pak ishti në vështërësi, si tash regjia ishte në kur të thëtë rezultatë. A që kjo vështërësi e me modë, a? Që rja ftyre. Po thëtë regjia, me pik jeni 500 e na jena 100. Veç pak, edhe regjia, Regjia, veç ta deni që neve duhet më na shtu edhe do pik pak më shumë për se këndim, për... Jo, më çfarë këndimi jo. Po jena tho. Mas pari, te amujte me pinaj se smujte, se me mitskoja, qëre. Që jam tavolina të këtyne. Bo, ju e keni gjakun e ambël, edhe kriti insektet po bojnë hyxhim të ju. Po dhe veç edhe ju keni bo këtu, që keni bo këtu? Lëngë kastravecja, që keni bo? Na e nakon edhe ngrevuri edhe kena fitu. Para me ndona me... Na gjithsesi juve ju urojmë fitim. Çfarë për shkakun këtë rast Vera edhe na kur humbim mëna shumë të zemrën e madhe. Na i urojmë fituesit. A keni Jo sot më na cilë të smorja, më na cilë me fitu, po sot na kena humbur. Unë ne kemi shumë të nuashun që paktën kemi mbri me ju disponu juve për me fitu. Po faleminderit shumë. Për ne ok na si shumë. Çto çto e kanë arrit. Po ne ki me këngë. Dëgjosh disponimin ja u kanë arrit. Tash kur dini për këtu jeni fitues. Ne ki unë në fillim kesh shumë pen. Keni me pagu që keni fitu, kra me dal. Unë në fillim e thash. Edhe pja falem, po kur I posh që këta janë nisën pak si... Mos me kom mos... Ishin mos mirë njësësh, mos mirë njësësh. E rëtullu më ndi. E thash e të shtashtë ka të dhe. Gone, falemderit shumë. Ishte knatësi. Për një me kemi kalu shumë mirë sonde. Falemderit shumë për ftesën edhe... Përshëndetje për gjithë teleshikuesit të radio televizionit. Edhe për gjithë ata që kanë dërguar mesazhe. Po mbien mirë që keni bën një emision të tillë, se me vërtetë keni freskuar programin televiziv
të RTK-s, po më vjen mirë që ky program po shikohet edhe në diaspor, sepse unë kam marrë sot shumë mesazhe nga diaspora, diaspora edhe nga familja jemi që i përshëndesin gjithve ku të qeni. Mirë se arshet në gosht që keni marrë do qeni anë i kabajeni. Po se kanë ata punë në shkolla. Disa edhe ju që jeni arë, jeni shkretë në arshet. E kanë marrë shumë mirë, i kanë dhe pakushime. Kemi thonë se kanë është ta njerë që thonë, adin pse pra politikanë, edhe kemi postë në këtu emisioni politikanë, por ne thjesht po duam që politikanët t'i sjellin për tokë, edhe t'i bim ashtu njerëz që janë në të vërtetë. Jo, është me rëndësishme. Po ja arrin këtu se përmes këtu emisione na ndihmojnë që me tregu që edhe politikanët janë njerëz që sa i kushtojnë. Absolutisht kjo është. Edhe me të gjitha hallet edhe problemet që kanë qytetarët i kemi edhe na. Po, po më vjen mirë që RTK-ja ka filluar një freskim me këtë program, edhe unë ju përgëzoj të dyve, i kam parë disa emisione të kaluara. Kështu që ju prifte mbara dhe sa më shumë emisione të tilla. Faleminderit. Ju urojmë suksese në këto ditë në vazhdim. Keni shumë shumë ditë të tjera. Ne kemi ditë të ngushtit, po na kemi më shumë. Ja zakonisht ambient i mirë këtu ku keni realizuar këtë vit. Kështu që ju komplimentoj, RTK-ja është televizion i shtëpisë tonë. Besoj që krejt Kosova e kanë televizion të shtëpisë, se mos pari kishë qenë në RTK. Që ju komplimentoj urime. Edhe fresh që qenë ka shumë mirë, bravo. Veç pak me ndërhyse, unë sëtë kumbujt, ja kumbujt, jo e shërri këti kumbujtë në sëtë. A po? Po se ata këngëtorë që në kodë djej kanë shumë i cëkujët, se i pas ka këtë dëshmojë. Gjoku në omër, po thua? Jo, ata i kanë shumë për mësë me nalo me dalë mirë në emision. Mësë me dalë. Dërsa kush ke Dafina dhe? Edhe Lumi kanë qenë. Edhe Lumi. Dafina dhe Lumë qëto si a fa. Mos janë go kongë, Dafina, s'kaloje. Ja s'munësh me rezistu e ti. To këtë svi se prava. Pa i mirë shumë atër, po e përmbyllim emisionin sonte me interpretimin e Donikës. Me një qik tjetër drenicës, apo? E, Donik, falënderit shumë dhe për sonte. E, falënderit juve që na shikuat, do të takohemi javën tjetër të hënën. Deri atër. Ju paqit një ditë të mirë, mbrëmje të mirë, javë të mirë, mirë pafshim. Ti ma do që zemrë më plan, mos të më shtimo.